السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لافديا مدريمي تشوفشين برزوتين بوترave كريوسين جلسيس من روما تدوشون بيس مارس تتاكيمي مسيو تشوشون نيارز يون چندرا نيارز تسليت يفالندرون شيو كان باشكو كسا انجارية تسليا بسوي يباشكون اذا تروبات بو اذا زامراتونا زونيا اذا زتري موترا اذا غلزر Sonte është njëni prej ngjarjeve më të rëndësishme, ndoshta të Prishtina Talks, është një event i cili na ka mbledh me diskutu për njënën prej çështjeve më të rëndësishme të cilat e kemi ne si besimtar të sistemit vlerave cili ka ndryshu botën të fesë islame. Prishtina Talks, po du pak mi u tregu ose mi u rikujtu ma shumë, është salon i cili tash e dy vite bashkon intelektualet dhe kontribusi tjerë shoqni për me diskutu rrëth një mori temash që janë, janë në interesin asoj shoqnis. Kjo është eventi 28 i kësoj platformës sociale dhe intelektuale, i cili vepron ose është një departament në kuadër të grupit vullnetar JAP, qëllimi të cilës është që përmes ligjërimeve dhe diskutimeve për tema të ndryshme, tek arrihet, tek e vërteta shkencore, intelektuale dhe të ndërtohet një mjedis i përshtatshëm për shpallosin e tyre. Sonte, që zhëdhash dhe maherët, ka mu diskutu për një temë bësht, për një temë cilën shpeshe dëgjojmë, mirë po ndë njëherë po nahum sensi edhe në praktik, nuk po arim të zbatojmë si që është mësë miri edhe si që është mësë mbari. Kena me diskutu për unitetin, për përbashkimin, përbashkimi në ato që është sistemi janë i vlerave, sepse sot na balavacomi me sistem të madh vlerave, cilat na vijnë pi djathtës, mi të majtës, prej anëve të ndryshme, edhe ndonjëherë na atakojnë, e po besoj që kjo është një temë e cila neve na bën me dalin pa edhe vërtetësinë edhe fuqinë të sistemit tonë të vlerave, e që uniteti, sonte kena me folë për unitetin, e që uniteti në fenë tonë nuk është opcional, ajo është imperativ, është urdhën. Se cila temë rëndësishme që kërkon njerëz të dishëm, me kontribute, me virtyte, diskutus me peshë, edhe sonte kena nderin një natë nderum që në panel së bashku me neve, jonë fillimisht mësus tonë. Mandej ata janë studius të qmuar të doktrinës islame, janë operojnë me dekoda, si dhe janë njëherit ndër pionerët e narrativit islam, ati në periudhën postkomuniste, thirjes islame, në trollin ton, në Kosovën ton, e të cilët po besoj që pajtohemi që pas një diskutim janë meritorë pëse ne sot po e ceki fuqimisht sistemin ton të vlerave e besojmë, e promovojmë edhe praktikojmë, jo vetëm për ne që jemi këtu, por edhe shumë për shumë persona që janë jashtë nesh, që dhëtë popullit ljumë ta për veti, që ka shumë njerët cilët të bojnë lutje dhe dua për ta për mirësi e mbarësi njetën e tyre. Emrat e ty në tashme në të njoftun për kurtuazie dhe për agendë, me respektu agendën, për du mi falenderu edhe njerë për pjesmarin edhe mi prezentu fillimisht të hoxhen, doktorin, Shefqet Krasniqin, falenderit profesor për pjesmarin, Hoxhen e njonën pijamive ma simbolike në qytetin e Prishtinës, atësoj që njët katër lullat, Hoxhen Usamedin Abazi, edhe Hoxhen njëherit dhe kryetar në Bashkisë Islame në Mitrovicë e Nisramen. Po, para se me marë fjallin pjesëmarësit, që po besoj që gjithë jeni të interesu ma shumë ti për këtë pjesë, unë e kshaftu një koshirin e takimit me na tregu pak për platformen japë, sepse ata janë zotë të shpisë këtu. Njoni për njerëzve bardhë organizimi, ma shumë, vullnetar, është edhe gazment Gjota, e kshaftu gazin me marë fjallën e rast. Falenderimi i takon zotit e gjithësisë, të gjithë mëshirshmit, të buesit në emrin e të cilit të bohen gjitha krijesat, edhe me vullnetin e mirë të bohen besimtarët si që një të buju sonte. Paqja dhe selami qofshin mbi të dërguarin në Zotit, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi gjithë besimtarë që na kanë paraprin besim, dhe risat,
paqja qofë mbi ju të nderuar vëllezër dhe motra që jeni mbledhur sonte dhe mbi të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Qofshin të shpërblyer hapa tuaj drejt këtij tubimi, shpërblimi i hapave të këmbëve tona edhe të zemrave tona në këtë botë është shtimi i dashurisë dhe afërsisë mes nesh. O zemrat tona janë të lidhura me shpërblimin në xhenetin e amshushëm. Të nderuar pjesëmarrës, i falenderojnë veçanti hoxhallarët për prezencën tonë, për prezencën e tyre në këtë organizim tonë. Përgjigja pozitive e tyre në këtë ftesë na ka nderu të gjithë neve. Ata janë mësuesit tonë, ata janë shkaku për udhëzimin dhe për mirësimin e shoqërisë. Dua t'i falenderoj ekipin dhe të gjithë përkrahësit që janë bashkëaktor për organizim të eventit me kapacitetin e tyre intelektual, profesional, teknologjik, po dhe financiar, që na sot jemi këtë mbrëmje përbashkuese. Ekipi Prishtina Talks po bën një punë të vazhdueshme për përmirësim të mendimit në shoqërinë tonë. Ky mendim i përmirësuar synon me përmirësuar dhe me avancuar shoqërinë në çdo drejtë. Prishtina Talks, ashtu që është tha dhe Bleni, është pjesë, ose është projekt, ose është organizim i grupit JAP. Grupi JAP është një organizim vullnetar, i themelum për në këtë frymë si që jemi mbledhur sonte, pra më shumë se 4 vite. Në JAP, vullnetarët janë profesionistat të lanive të ndryshme, cilët e kanë një background në përvojë profesionale, kanë kompani të ndryshme që operojnë ose grupe që menagjojnë, po cilët këtë kapacitet intelektual dhe profesional kanë vendosë në baza krejtësisht vullnetare me vendosë në shërbim të besimit, besimtarve, po dhe gjithë shëgjërisë. Baza e grupit JAP, edhe qatia dhe shpirti i grupit JAP, është hadithi ose porosia profetike që më i miri për jush është më i dobishmi për njerëzit. Pra ideja jonë është me qenë më të dobishmi për njerëzit, edhe si model është modeli i të parve tonë të mirë, angazhimi vullnetar dhe me gjitha kapacitetet tona. Grupi JAP është grup vullnetar që ka karakter punus, gjithë të cili vjen me kry një punë një në dhoni kontribut praktik, konkret, edhe këtë punë vullnetare na i organizojmë dhe sistemojmë projekte të ndryshme. Grupit ja kemë vendosë emrin JAP në mënyrë që sa po të gjohet emri i ti, tjetë shumë letë edhe i qartë i kuptushëm që prej këti grupi jepet edhe në këtë grup, përkatsia në këtë grup, ose angazhimin në këtë grup, e ka qitë natyrë që prej neve pritet më jep kontribut. Diversiteti profesional i antarëve, grup moshat e ndryshme, përvojat e ndryshme, niveli i thjesht edhe i rafsht i organizimit, janë begatia e grupit. Dhe në përqafimi i këtyre dallimeve i ka jep forcë grupit për me dhonë kontribut shëshni edhe me pasë që ndryshmëri. Ashtu si në Prishtina Talks që kemi personalitetet të ndryshme, ashtu dhe në grup kemi personalitetet të ndryshme, po synimi është me nxjerrë të mirën e përbashkët të gjithëve. Do t'i prezantojmë disa projekte para jush, cilat edhe keni pasë disa për ty në mundësinë, sot dhe mi pa në LED monitor të përsëritne, po përmendim edhe njëherë disa prej tyne, përshkak si janë një mundësi shumë e mirë që ju mi përdor ato dhe me përfitu prej tyne. Për te i përdorimit dhe përfitimit prej tyne, këto projekte janë një shambull se si ne jemi organizu me punë tonën vullnetaresht, se si ne kemi kombinu aftësi tonat të ndryshme, për me realizu projekte, dhe me thonë, vullnetare edhe me i shërby, si që përmend edhe ma heret, besimit, besimtarve, po dhe gjithë shoqërisë pa dallim. Synimi i JAP-it për mes këtyre projekteve është të kemi fillimisht besimet shëndosh, ekonomimet shëndosh, komunitet më të ditur, institucione më të zhvilluara, thirësa e përmirësus më të aftë, prinder më të suksesshëm, familje më të qeta, shoqëni solidare fillimisht të zhvillume edhe të qëndrueshme. Nësi këshim këty, projektit parë, për i cili është shkakuit që nga ka pashku edhe ne, është Prishtina Talks. Prishtina Talks, një platform e diskutimit e cila brenda një viti, ka pas rreth 30 evente. Një pej eventi 30 është eventi i sotëm. Streha jonë është projekti i dytë i prezentumë sonte, po prej projekteve të para me cilin kemi fillu.
është një organizatë e themeluar me ofru për krahje psikosociale për individ dhe familje nevojë. Është një projekt ku evidenca shkencore edhe besimi jënë bubashë që më ofru trajtime ma të kompletume. Projekti i tretë është Durata e Bajramit. Durata e Bajramit është një prej projekteve që ka pas dukshmërin ma të madhe për gjitha projekteve tonë. Brenda 4 vite i kemi organizu, nëse mundëm i quaj, 8 sezone, cilat i kanë prejkë mbi 120.000 familje, dhe gjithë e dim që i kanë jep një dimension të ri festiv festave tona. Instituti Gërma është një institut i cili ka synim për filimin, për kthimin dhe botimin e librave. Për te i këty në jep një kontribut të qumuar në standartizimin e terminologjisë islame në gjuhën Shqipe. Prej projekteve matë sukseshme të institutit Gërma, janë 10 libra autorial të institutit cilë janë përkëtym në 5 gjuhë, përfshi gjuhën angleze, gjermane, frange, arabe dhe turke. Dhe gjithashtu janë përkëtym 10 autor dhe një pej sukseseve është që është kryu programi i mësim leximit Kuranit maj kompresumi që për 2 ore gjysë video gjatësi mundësën mësimin e leximit Kuranit. Përgjigje.net është një platformë tjetër. Ndonë përgjigje.net paraqet platformën më të madhe të fetfave online gjuhën Shqipe dhe në Ballkan. Janë mbi 6.000 pyetje, ose mbi 6.000 fetfa të sistemume në 144 kategori. Sistemimi 144 kategori ju mundëson qytetarve që kanë brenga dhe halëve dhe dojnë mirujt kufit e Zotit që me hulumtu ma tepër për përgjigjet e tyre. Brenda vitit shërbejmë deri të pak të 100.000 vizitorë e cilët i kanë rrët 1.7 milion shpletime në web gjatë platformës. Këtë kjo interes është mundësi që njerëzit mirujt kufit e Zotit edhe me pas qëtësi edhe jetë normale. Literatura Islame është projekt i radhës. Literatura Islame është platforma e cila është biblioteka falas e librit Shqip ma madhja në gjuhën Shqipe, nuk ka platformat madhe. Në të janë publikume mbi 1.000 tituj, mbi 50.000 vizitor unik e vizitojnë gjatë vitit, dhe në total ka rrët 1 milion vizita. Ekonomia Islame është një platformë tjetër që thashtu, e cila ka karakteristikë kryesore publikimin e artikujve me interes në ekonomi, biznes, ndërmarsi, banka, financa, islame dhe produktivitet. Merë falë, duhet me teksu gjithashtu që ekonomia islame në gjithë vendet e rajonit e një pjesë të madhe të botës është për platformave ma pasurume për fushën respektive. Një projekt i ri, shumë inovativ, i lansum tashmë, është edhe projekti Merë falë. Merë dhe falë ose me marë falë për çfarë do gjësendi i cili mundet me konë me vlerë dhe në shumicin e rastëm na i hudhim, po ato mujnë me qenë shumë të përdërshme edhe të nevojshme për nevojtarë të ndryshme. Ideja saj është me pas një fokus, një ekonomi të riciklushme, ku gjërat e vlefshme të pa përdërshme nuk hudhen, për përfundojnë të njerëzit në nevoj. Prindërimi është një prej projekteve të lansuar më së fundmi, prindërimi.com, e cila është platforma ma unike, ma gjithë përfshirëse për nevojat e prindërimit, për çfarë të disiplinës e sektori në fushën e prindërimit. Është një platformë e cila synon me jep udhëzime dhe në fund me mbrojt fëmijët, prindërit, familjen edhe të ardhmen e Kosovës. Projekti Historikom është një platformë e cila synon me e shfaqe dhe me sistemu të vërtetën objektive të kalures historike. Për shkak që të na dije që manipulimi historisë manipulan edhe aktualitetin edhe të ardhmen edhe orientimin e shoqërisë. Një prej projekteve të fundit që kisha përmend, po jo të fundit cilat japi i kanë shfrytëzim, japi ka edhe disa projekte të tjera, po për hir të kohës nuk i përmendim, është plani i zhvillimor i xhamive. Plani i zhvillimor i xhamive është një plan i domosdoshëm i cili na jep, na garanton që qytetet planifikojnë për nevojat bazë të qytetarëve me përmbush adhurimet e tyre, me pas një komunitet social më të qëndrueshëm, më koheziv, edhe estetikisht me pas një harmoni në qytetet tona. Dhe zërë motra, faleminderit shumë për interesimin dhe durimin e juve, ftojmë Blendin për pjesën kryesore të programit. Gazë faleminderit për këtë prezentim të kogja të detajum.
janë disa karta dvarne në fund dhe QR code. Aty janë tri pyetje për ju, të cilat mund t'i bëni vetes në qetësi dhe nëse pozitivisht e gjeni veten në përgjigjet e tyre, e keni gjetur shtegun për tek një grup vullnetar si Japi. E për me kuptu ma shumë për Japin, në fakt u sharun këtu, po edhe detaje tjera, e keni një QR code i cili po ta skanoni ju qenë në formularin ku ju mund të shënoni të dhënat tuaja për të bërë pjesë e komunitetit Jap, para prakysh aty mund të merrni informata të plota. Jeta ka shumë dimensione dhe për ta bërë më të mirë duhet të kontribuojmë në shumicën prej tyre. Ti mund të ambulosh një përgjithësi në njërën nga projektet ekzistuese, të drejtosh një projekt apo të marrësh një iniciativë të re. Shfrytëzoje mundësinë. Rikujtojmë se sfidat paranesh janë më të mëdha se dallimet tona dhe se dallimet tona janë më të vogla se nevojat tona. Dhe më të vogla se sa shpërblimi i përpjekjeve unifikuese. Kjo është një mobilizim për gjithë ata, po besoj një numër të madh njerëzve këtu që janë prezant dhe kanë dëshirë gatishmëri me kontribu, për me hap një shteg edhe një mundësi për me kontribu në projektet e Japit, të cilat nga ajo sa kemi kuptuar dhe kemi pa janë në terminologjinë islame është diçka që njihet si vakëf, është një farë pasurie kështu, cilat njerëzit e investojnë me paranë e tyre, me shpirtin edhe dijen e tyre, e cila ajo trashëgohet edhe vazhdojnë mirësitë edhe begatitë edhe kur ne nuk jemi në këtë botë. E pa humb kohë, unë e ftoj profesorin Shevqet Krasniqi me marr fjalën. Profesor, e kam edhe një kërkesë. Hoxha i nderuar në datën 18 janar në ora 15, në ora 17, e ka promovimin e librave në Grand Hotel, edhe që jeni të ftuar prej stafit hoxhës me marr pjesë aty. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Falëndrojmë Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala dhe salavat e selam e dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, e familjes të tij, shokve të tij dhe të gjithë atyre muslimanëve dhe muslimaneve të cilët rrugën ati burrit të madhe kanë ndjekur derës edhe kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar organizatorë të këtij tubimi madhështor, të nderuar hoxhallar, kolegë, vëllezër, motra, zonja dhe zëtrin, assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuhu. Sigurisht se jam i nderuar dhe jam i privilegjuar që të jemi sot bashkarisht në këtë tubim bajegi madhështor dhe shumë të rëndësishëm dhe me një temë të jetë të rëndësishme së bashku me dy kolegët e mi të veçantë, Hoxhën Husamuddin Abazin dhe Hoxhën Enisin, të cilët i përshëndes dhe kam një respekt të veçantë për mundin dhe për pjekjet e tyre të dyve, të cilët i bëjnë për shoqërinë tonë, për popullin tonë, për vatanin tonë dhe në përgjithësi, për dinin islam, po edhe për njerëzimin në përgjithësi. Andaj jemi nderuar që bashkërisht me këta dy kolegë ta shtjellojmë këtë temë, të cilën sigurisht nuk do t'ja arrijmë të shtjellojmë ashtu si që meriton, sepse është një temë jashtëzakonisht e madhe, e gjerë dhe shumë e rëndësishme, por se që është një fjale e urtë arabe, aje që ka nuk arrihet krejt, nuk lehet krejt. Andaj do të mundohemi se cili në kandën e vetë të themi diçka rrëth kësaj temi duke lutur Allahën e madhruar fillimisht që ajë të jetë i knasjur me ne. E pastaj që Allah i madhruar të na mundësaj të themi më të miren dhe të ne pranoj vepra tona e të na bëj edhe këtë të bim, dhe çdo të bim tjetër, dhe çdo vepër tjetër, dhe çdo fjalë që e bëjmë, na bëj që të jetë në peshojët tona në ditën e kiametit ya rabbel alamin. Krejt kjo është jashtë minutave të cilat këto shkuan 3 minuta nuk numërohen këta hiç. Tani të nderuar vëllezër dhe motra, ne jemi ummet islam, jemi musliman, e kemi një Zot, e kemi një Kur'an, e kemi një pejgamber. E kemi dhe jemi në një tarik mustaqim, në një din për të cilin Allahu Azza wa Jall thot inna dina inda Allahi al-Islam. Feja pranuar të i madhi Allah Azza wa Jall është Islami dhe vetëm Islami dhe këtë nuk e kontestan askush prej nesh. Për çka jemi shumë krenar dhe jemi shumë falinderus të madhi të Allah për këtë mirësi dhe për këtë begati më të cilin në ka ndëruar, në ka përzjedhur dhe zemra tona në i ka udhëzuar në këtë Islam. Jemi pjesëtar të një feje e cila e thret të mbar njerëzimin, që të bashkohen fjales la ilahe illallah, të bashkohen në dëveçmëri, në mërsi,
Siç ka thënë i madhi Allah Azza wa Jall, ja ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'ban wa qaba'ila ta'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. O ju njerëz, vërtet ju kemi krijuar nga një mashkull dhe një femër, e pastaj kemi bërë fise popujt e tjerë që të njihni dhe të përfitoni njëri prej tjetrit. Më i miri juaj apo prej jush është ai i cili ka vlera, është më i devotshmi, është më i sinqertë. Pra, është fe e cila gjithherë ka nxitur dhe ka thirrur në unitet, në paq, në siguri, në mirësi, në përhapjen e vlerave njerëzore tek të gjithë njerëzit, musliman dhe jo musliman. Ky parim i vërtetuar me shumë argumente kuranore dhe profetike, por i praktikuar edhe nga vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që nga koha kur ka zbritur Kurani, e pastaj i pejgamberi ka vazhduar gjatë gjithjetës e tij alaihi salatu wasalam, dhe është praktikuar ky parim edhe me shekuj. Jemi pjesëtar të një feje e cila me gjithë vlerat e mëdha të cilat i ka pasur dhe vazhdon të ketë edhe me tej, po ato vlera është feja dhe është kultura dhe është civilizimi i cili më së shumti në histori është luftuar me shekuj, që nga dita kur kanë zbritur shkëndijat e para në Mekë dhe ka vazhduar gjatë gjithë periudhës se pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam sa ka qenë gjallë, madje kjo luftë dhe kjo fëshat anti-islame ka vazhduar me shekuj, madje kësaj fëshate dhe lufte anti-islame fatkesisht i janë bashkangjitur edhe shumë musliman, derisa dhe kësaj dite vazhdan të luftohet, por falë Allahut Azza wa Jall, asë gjë dhe asë njëherë, asë gjë nga kjo nuk ka ndryshuar dhe nuk është arritur asë gjë që të ndryshuat nga kjo fe nga parimet e saj, por kam betur ashtu si që ka zbritur, për çka edhe shumë në kanë gjelëzuar. Kjo fejona kaq e madhe, kaq e vlefshme, kaq e rëndësishme, kaq e fort e cila arriti të përballoj gjithë atyre sulmeve dhe përpjekjeve shëkollore për të ndryshuar, e që nuk arriten as nuk do t'ja arrin qëllimin me emrin Allahut deri në kiamet. Në anën tjetër, nëse shikojmë gjendjen e muslimanve, gjejmë se ajo as pak nuk është e lakmuar. Gjejmë se ajo as pak nuk është e lakmuar. Ashtu që, ata janë shumë në numër, por në fakt janë pak me vlerën. Ata fene kanë shumë të fort, por vetë janë shumë të ligjë. Ata fene kanë shumë të shëndosh, por zemrat e tyre, shumë prej tyre kanë të sëmura. Feja islame thret në unitet, ndërsa shumë muslimon një gjejmë se janë të përqarë. Feja islame thret në dashuri, por të muslimanët gjejmë gjelozi dhe gjejmë urrejtje. Feja islame thret në përhapjen e tolerancës, mirë kuptimit, dashuris e respektit, ndërsa tek muslimanët gjejmë përhapje të leqitjes, të injorimit, polemikes, deri të përdorimi ruanazët edhe e armeve edhe derdhjes si gjakut. Feja islame thret në zënjen e dijes dhe shkences dhe përhapje saj, por tek muslimanët fatkesisht gjenë injorancë dhe gjenë naivitet. Feja islame thret në pajisjen me etik, me vlera dhe përhapjen e tyre, por tek muslimanët gjenë sa ta përhapin jo etik, përhapin antivlera. Feja islame thret që pjestari saj, pra muslimanët të jetë shembull dhe model, në familje, në rrethin më të gjërë, pastaj në shoqëri dhe në shtet dhe kudo që jeton, ndërsa fatkesisht shumë musliman gjenë se janë shembull për sukeqi e jo për së miri. Feja islame thret që muslimanët të kenë zemrat bashkë, të jenë si një muri i madhë, i cilë është të përbërë nga shumë tjegola, se shka ardhur në hadith, por shumë musliman i gjejmë se zemrat i kanë pike pes. Sigurisht, se kjo, që thamë për gjendje në muslimanëve, është shumë pak në krahazim, apo është një përshkrim shumë i shkuart, i shumë i shkurtur në krahazim me atë që ka mund të thuhet për gjendjen e muslimanëve. Kam përshtypjen, se po që se ndonjë jo musliman do të studion të Koranin dhe Sunetin, e ta kupton të apo të kupton të këto dy burime, e pastaj të kthehet dhe ta shëqen gjendjen e muslimanën në këtë kohë, ai do që ditët shumë. Ai do gjej se muslimanët janë shumë dhe ata mujnë me qenë qëfar do tjetër, por ata mas të pak të mujnë me qenë musliman.
Apo, ata mujnë me qenë muslimon, por ata mujnë me qenë, apo janë shumë largë mësimeve të islamit, respektivisht Koranit dhe Sunetit. Nëse shfletojmë Koranin, gjejmë se ndër fundamentet dhe bazën të cilat thret ky libër i madh, është uniteti, është gjemati, është bashkimi i muslimanve. Thënë ndryshe, islami si fe e përgjithshme, i përkushtohet shumë individit, qiftit bashkëshortor, pastaj familjes së ngushtë, familjes së gjerë, farefisit, deri tek komuniteti dhe deri tek shteti dhe mbarë shoqëria. Për atë gjejmë shumë ajete dhe hadithe, të cilat i drejtohen individit rreth urdhëresave dhe ndalesave, detyrave të tij në raport me Allahun dhe në raport me njerëzit. Nga secili individ kërkohet që të pajiset me vlera fetare njerëzore, duke më shpresuar të tjetri, por vetëm çfarë kanë punuar duart e tina. Po ashtu urdhëron çiftin bashkëshortor që të sillen mirë mes veti, duke konsideruar lidhjen bashkëshortore si lidhjen më të fortë të mundshme mes dy personave në rruzullin toksor, duke i caktuar secilit nga çift, nga njëri secilit çift detyrat e veta dhe obligimet të cilat i ka karshi tjetër. Në anën tjetër kërkon nga ne që të kujdesemi shumë për familjen e ngushtë, për ata që jemi përgjegjës, ashtu siç kushton kërkon nga ne që të kujdesemi për familjen e gjerë, e që ne quajmë edhe farefes, të kujdesemi edhe për komunitetin, edhe për shoqërinë dhe të kujdesemi në përgjithësi për mbar njerëzimin. Deri te përkujdesja e shoqërisë për të cilën edhe jemi mbledhur për të folur. Kujmadhi Allah Azza wa Jall ka zbritur shumë ajete koranore të cilat flasin për këtë fundament dhe këtë bazë të dinit e Allahut Azza wa Jall. Thët Allahu wa atasimu bi hablillahi gjemian wala të farraku, bëhuni bashk apo bashkohoni të gjithë, o ju musliman, kapuni të gjithë për litarit Allahut Azza wa Jall dhe mos u përçani. Ibn Mesudi, Allah e pas më shëruar, radiallahu anhu Abdullah ibn Mesudi, në komend të këti ajeti koranor, për fjallin litari Allahut, thët se është për qëllim kapuni për Korani. Ndërsa në transmitim tjetër të tina, thët se kapuni për gjemati e imam Kurtubiu, pasi që këtu mendime dhe të tjera, thët, krejt kjo është e për afert, sepse Allahu thret në afrim, bashkim dhe ndalen nga largime përqarja, nga se përqarja shkatërim, ndërsa uniteti gjemati është shpëtim. Gjithashtu, Allah i madhruar ka thonë, wa ta'awanu ala al-birri wa taqwa, wa la ta'awanu ala al-ithmi wa al-udwan. Ndihmoni me zveti, në të mira dhe në të punë të mbara, e mësni në mëkate dhe në armiqësi. Pra bëni umet, bëhëni umet i bashkuar, duke ndihmuar njëri tjetër në punë të hajrit, e jo në punë të shirrit. Nuk ka rrugë tjetër, nuk ka opsion tjetër për muslimanin pas unitetit dhe bashkimit, ndihmës në punë të hajrit me njëri tjetërin apo ndaj njëri tjetërin. Ibn Kathiri në komentin e këtij ajeti thot: Allahu urdhëron muslimanët që ta ndihmojnë njëri tjetërin në punë të hajrit, në mirësi dhe largim nga punë të këqija. Dhe mos ta ndihmojnë njëri tjetërin në punë të liga gjunaha pa harame, kjo është takvalloku. Kjo është devotshmëria dhe shumë ajete të tjera të këtij lloji. Po pastaj edhe hadithe e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e vërtetojnë këtë parim të unifikimit të muslimanëve dhe të qendrës të tyre si me qenë antar të një familje, madje edhe si pjesë apo gjymtyr të një trupi. Ndër ato haditheve që hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e që është njohër për shumicën e muslimanve, me thëllën mëmërin e fitawa dhihim, o të rahumihim, o të atë të fihim, me thëllën gjesed e lwahidi, idha shteka minhu odhun, të da alehu sairu gjesedi, bisehri, o lhumma, be shambulli besimtarit, në dashurin, mëshiren, dhe ndjenjat e ndërsjela, o sikur se trupi njeriut, nëse ndë një gjemtyr ankohet, apo ka dhimbje, angazhohet i tërë trupi, është i parahatshëm, është jo i qetë, sepse dikun një pjesë i dham atje trupit. Hadithi pasaj, hadithi Abdullah ibn Umerit, radiallahu anhu, men kane fi el muslimu, echo el muslim, la jadhlimuhu, o la jëslimuhu, musliman është laj muslimanit, la jadhlimuhu, nuk i bënë zëllu muslimanit, o la jëslimuhu, dhe nuk e lenë balt muslimanin, e vazhdanë, vëmë kane fi haqit e khihi, kanë Allah fi haqet i hi dhe hadithi vazhdan, nuk i bënë zëllu muslimanit
dhe nuk e lënë në lëqë muslimanin. Me shfar pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, po të rëgën me pak fjalë, se si duhet të jetë besimtari, karshi besimtarit, e që Ibn Kathiri këtë hadith, e cek nën komentin a jetët Kur'anor, inna me lëmuminu në ikhwa, vërtet muslimanit janë vëllëzër dhe siel edhe shumë hadithe tjera, po të këti lojë. Është interesant të ndëruar vëllëzër, se si Allahu i madhruar, e kanë dërlidhur jetën e muslimanit me parimin e unitetit të gjematit. Si fjala vije namazi me gjemat, namazi i gjemas, namazi i bajrameve, haqë dhe adhurime tjera të cilat i madhi Allah azze o gjel i kanë dërlidhur me unitet apo me parimin unitetit gjematit. Jo e të mkaqë, por unitet apo gjemati apo bashkimi muslimanve është kak që muslimani të pajiset me shumë vlera në të cilat thret islami. Gjemati, uniteti, është shkak që muslimani të pajiset me shumë vlera në të cilat thret Allahu dhe i dërguar i ti sallallahu aleyhi wasallem, si çështja vllazni llakut, çështja tregon vllazni llakun pa unitet, si çështja humanizmit, çështja tregosh të human pa unitet, si çështja sabrit, që shtrëgohesh të se je i përshkruar, i cilësuar me sabër dhe durim, nëse nuk i dorën të tjirë. Falinderimi, mirënjohja, që shlërsohesh të se je rëp falinderus, mirënjohës, nëse nuk i falinderan njerëzit të cilët të bëjnë të mirë. Dhe kështu më radhë, krejt këtu dhe shumë vlera të tjera, këtu dalin në pah apo shfaqen tek individi e që nuk mund të jetë njeri o rabi mirë pa pajisur me të, shfaqen në përmjet unitetit apo bashkësis, apo vlazilakut, apo gjematit dhe në të kondërten e kondërta. Pastaj shumë punë ditore, të jetës e përdishme, jetësore, i madhi Allah Azza wa Jall, i kanë dëlidhë një atë formë që njeri u të ketë nevoj për tjetërin apo të ketë nevoj për përvojen e tjetërit. Ashtu si që kanë nevoj bletet për njëra tjetërin. Kështu që shdo musliman, pletësën tjetërin mbyllë një zbrasirë. Zëven të rëndësishëm në shëqëri dhe kjo është kuptimi hadithit pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallame el mu'minu lil mu'mini kel bunjani je shuddu ba'duhu ba'da besimtari për besimtarin është sikur se një fortifikat e cila forcohet në përmjet pjesëve të saj. Por qëfar është uniteti? Tema është për unitet, cilë është për kufizimi definicioni unitetit. Uniteti është të kapurit përlitarit Allahut, si që ka cekë Allahu i madhruar, wa atasimu bi hablillahi gjemian, wa la të farraku, e që e cekuma jetin në fillim. Kapuni fort, përlitarit Allahut të gjithë, dhe mos u përçani. Shaukaniu në komend të këtja jeti kur anor thot, Allahu urdhërën rëbrit e ti, që të bashkohen, të kapen për dinit e Allahut ose për Korani dhe indalën ata nga përqarja dhe kundërshtimet në fej. Uniteti është e shfarëthet Imam Tahaviu në akidën e ti të njohur, wa naral gjemaat e haqqan wa sawaba, wa lëfurqat e zejgan wa adhaba. Ne i përmbahemi gjematit, besojmë se me të është vërteta dhe drejta, ndërsa përqarja është dënim dhe dëvijim. E që nën kuptan, se ne helisionet edhe gjemati, konsiderojmë se përmbajtja gjematit është haq, është e drejt dhe është obligim për umetin për shëqërin islame. Nuk ka rrug tjetër të shëndosh që e knaq Allahën e madhruar pas asaj rrugë. E ajo rrugë është rruga të cilën Allahu e zgjodhi për të dashurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Është rruga e Kur'anit, është rruga e Sunetit, është rruga të cilën pejgamberi zgjodhi alaihi salatu wassalam për shokët e tij dhe për mbar umetin. Ai i bekuar, kur foli për ndarjen, për përçarjen e atyre që kanë qenë para nesh, e pastaj tha se edhe umeti im do të përçohet dhe në fund tregoi krejt kur e pyeten e çka të bëjmë, cilë është grupi i shpëtuar ja Resulullah, tha wa men hiya ya Resulullah, qal ma ana alayhi wa ashabi, aja çka unë jam në te dhe shokët e mi. E në transmitim tjetër, hiya al-jamaa, ajo është gjemati, është uniteti. Pra janë përçar hebrejt, dërmë të regu pejgamberi alayhi salam, janë përçar edhe të krishterët, një dhjetra grupe fraksione, e do të përçohet edhe ümmeti pejgamberit sallallahu alayhi wasallam.
e ata të cilët kapën për litarit Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata janë të shpëtuar. Andaj muslimanët e kanë për obligim që të kapën fort për Kur'ani dhe suneti, sepse ashtu ka urdhëruar Allahu, ashtu ka urdhëruar pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymije, Allah e pas mëshiruar, ka thënë, bashkimi dhe uniteti muslimanëve është ndër çështjet më të mëdha të cilën e ka bërë obligim vajib Allahu dhe i dërguari i tij. Vazhdo në thëtë me tej, uniteti të kapërit për litarit të Allahut dhe më spërqarja është prej bazave të forta të islamit, është prej porosive të mëdha të Allahut në librin e ti, është prej porosive të mëdha të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem në rastet të veçanta dhe të përgjithshme, e pas taj cek një numër hadithësh dhe fillon me hadithin aleikum bil gjema, kapnu për gjemate, o, ju musliman, wa ijaku vel furqate, dhe ruju në largaju në shpërqarjes, fe inne shëjtane ma luahidi, wa hua min el ithnjeni e bad, shëjtani kur është me nja, e ka ma let, kur është me dy, është ma larg, wa men arada bahbubet el gjenneti, fe ljelzemu el gjema, a i cili dan më fut më dis gjeneti, let kapet fort për gjemate. Pastaj vazhdan edhe thët, krejt fesadi për hapër në imetin tonë, dhe jo të mkaq, por edhe një metet e me hershme, ojse rezultat i përqarjes, si ulemave të tyre, dhe umërave të tyre, dhe hëgjallare të tyre, dhe liderve të tyre, dhe kështu më rao. Shkaqet e përhapjes, si përqarjes e imetit. Nëse duam të thjeshtësojmë, si pas mendimit tim krejt, shkaqet e përqarjes e imetit, gjatë historisë, unë me ndaj se ato mund të mbledhimi një dy pika kryesore. E para, mos njohja e fes islame, e që është për qëllim për hapja i njërancës e mos dijes e naivitetit. Nuk e njofin muslimanët si dohet dinin islam. Mos njohja gjehli, qëtë jash tarikul mustakim. Rëshqet njeri ju me gjehl. Dhe qështja e dytë, ndarja në grupe, në parti, apo në ahzabe. E pastaj, fillojnë debatet, polemikat, kacafytjet, sulmet, me fjal, me thashe thëme, dhe runazet, derit e derdhe e gjakut, qyshe dhe ka ndodhur në të kaluarën dhe mirësht është duke ndodhur edhe në të tashme. Gjendja jonë si shqiptar musliman dhe shkojmë gradualisht ka fundi. Të ndëruar vëllezërën dhe motra. Ne si musliman me shumis absolute jemi ehlus sunnet dhe gjemat. Dhe kjo është një dhuratë të madhe të Allah për neve. Gjithashtu, mendoj, se ne si muslimën në vendet tona të Balkanit veçanti, të shqiptarët e me theks të veçantë në Kosovë, e kemi një islam mesatar, respektivisht i përmbahemi një mesatare në të cilën thërët Allahu dhe pejgamberi ti sallallahu aleyhi sallam, e që edhe kjo është për lakmi dhe për çdo lavdat. Dhe jemi shumë krenar për këtë mesatare të imetit tonë. Por në rafshe tjera, gjendja jo në aktuale për mendimin tim, në pika të shkurtura është si vijan. Mendimi im. Ne jemi, nuk jemi pak në numër sëd, ne jemi shumë. Nuk jemi edhe aq injorant në fe, fen bukur mirë një popullin, në veçanti rinia sodit, fen e njohin bukur mirë. Se individ bukur shumë ka nesë muslimanët në këtë truje, në këtë vend, në këtë shoqëri, ama vetëm se individ, ndërsa në aspektin kolektiv, apo shoqëror si komunitet, jemi mbrapa, nuk jemi edhe aq unik. Interesit personal, apo individual, i japim për parësi ndaj interesit kolektiv, apo shoqëror. E duam komunitetin, i duam muslimanët, por me shumë e duam vetë betën tonë. Dhe si rjedhoj e kësaj, punoj me shumë për vetë betën tonë, se sa që punojna për komunitetin apo për shëqërin. Gjithër pun të më dha që kanë të bëjnë me komunitetin tonë, u alim të tjerve. I ikum për gjëgjësive, presim nga të tjerë që të na i kryin pun të më dha. Kemi frigë për me marrë hapa konkret në interes të shëqëris apo komunitetit nga friga se po dëmtohemi, qoftë në vend pune, qoftë friga nga mediat, deri tek friga se po na marrin në sy për të kesh ndërkombëtarët e tani i bien thojza se ata nuk na marrin të panë më, që shtet populli. Dhe shumë çështje tjera. Komuniteti ynë është shumë i mirë, ka shumë të mira,
Ama do bëhe edhe më i mirë, edhe më i dobishëm, si kur të kishin regulluar edhe këtë qështje. I që i bije, të jemi më gëzimtar, më të mbështetur në Allahun, t'ja rëkujtojmë vetë vetës shpërblimin e madhët që ka robi, një pun të mëdha dhe fillimin e startimin e punve nëse bën ai i pari. Pastaj, ta vëmë interesin shoqëror apo kolektiv, para ati i personal. Të mos jetojmë me frikë dhe me paragjykime. Të besojmë fort në kader, se pa thonë Allahu, asë gjë nuk bëhet. Po të kishim këto, në muslimanët të këtyre trojeve, do të kishim punët shumë më mirë sa sa që i kemi, anë pëse nuk e kemi keqë, por do kishim pas edhe shumë më mirë sa që i kemi tani. Dhe rënda kishim, do në kishim pasër lakmi edhe të tjiret, edhe si individ, edhe si komunitet, edhe si fe, me kultur, me këtë program jetësor të cilin e kemi. Krejt një fund, kërkesa ime është që të regulojmë raportet tona me Allahun e madhruar, duke u kapur për litarit Allahut dhe për sunetet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e duke lënë anash çështjen e përkatësisë së ndonjë grupi, por thjesht mjaftojmë me atë se jemi ehli sunet dhe xhamat, se jemi vëllezër musliman, se kemi një Zot, se kemi një Koran, se kemi një pejgamber sallallahu alaihi wasallam dhe se jemi një ummet siç na ka përshkruar Allahu azza wa jall in hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Kjo është një ummet, ndërsa unë jam një Zot, ndaj më adhuroni mua. Slogani ynë është innamal mu'minuna ikhwa, vërtet ne vërtet muslimanët janë vëllezër. Me gjithë dallimet dhe divergjencat e tyre, çka kanë muslimanët mes vete, ata janë vëllezër dhe motra. Madje edhe ata të cilët janë të zhytur në harame, siç ka thënë Allahu Azza wa Jall, "Faminhum dhalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khairat bi idhnillah." Allah i madhruar në surën Fatir, kur i klasifikon musliman, i klasifikon në këto tri grupe dhe jo katra dhe jo dy. Ose janë musliman të cilët i kanë bërë zullumet vetes së tyre, e që është për qëllim janë musliman, rana islamit, por bëjnë harame, kryjnë të shka pe farzeve, lojnë të shka pe farzeve, ama nuk dalin për i dinit, ama nuk bëjnë kufër, ama nuk bëjnë shirk. Dërsa ta që janë muktesidun, janë të mesëm të cilë të kryjnë farze të Allahot Azze o Gjell, por nalën aty, i kryjnë edhe dësa gjyre tjera, nalën nuk shkojnë manal, o minë hëmë sabi kumë bilë khajrat i bilë një dhe grupi tjirë, janë ata të cilët janë evliate veçantë Allahot, të cilët për pos farzeve i kryen edhe sënjetet dhe ngritën të imadhe zëtë të bare këtë tala, bojnë gara për punë të hajrit. Pra Allah i ndau, umetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këto tri grupe dhe jo më shumë. Vetëm në tri dhe nuk i bëri katra asë dy. Këtu tri loje njerëzish janë brenda umetit islam. Dhe me thonë me këtë ndarje janë për qëllim muslimanët. Kështu është transmituar nga Omeri, e Uthmani, e Abu Derdaja, Ibn Mesudi, Ukbet ibn Amir, Aisha radhiyallahu dhe shumë selef të tjerë, madje kjo është edhe mendimi i shumicës e komentatorëve të Koranit. Ndarja e muslimanëve në këto tri grupe është me kuptuar qartë se në Islam nuk ka grupe të tjera, nuk ka xhamate, ne jemi ehli sunnet dhe xhamat. Ne muslimanët nuk e klasifikojmë në grupe xhamate, por në devotshmëri, në takvallak, në vepra të mira, ashtu që nëse shohim dikë duke bërë ndonjë gjë apo haram, ne nuk e nxjerrim atë nga dini, nuk e qesim prej islamit e më bër kafir apo jo musliman. Por themi se filani është gjunahçar i madh, fasik, ama prapa musliman dhe nëse vdes e ja falim namazin e xhenazës dhe lutim për të si për çdo musliman tjetër. Sigurisht se për këtë temë që thashën fillim ka për të folur shumë, por kjo që thashën është vetëm si një lugë gjelle në një anë të madhe që mund të mirët dhe të flitet për këtë temë kaq interesante dhe kaq të nevojshme për shoqërinë tonë, por unë jam shumë optimist me emrin Allahut te bareke ve teala se ky ummet dhe kjo shoqëri apo kjo pjesë e ummetit dhe shoqërisë së madhe islame është në hajër dhe është duke shkuar për çdo ditë e më shumë në hajër. E lutem Allahun e madhruar te bareke ve teala që të na ruaj nga përçarja, e të na ruaj nga çdo gjë çfarë i madhi Allah nuk e don nga ne, apo çfarë na ka ndaluar nga ajo pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu na i bashkoft zemrat tona që na ka bër antar dhe pjestar të një dini, na boft edhe me qenë si një zemër që na ka ardhur pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam. Faleminderit shumë për kohën, për ftesën, për sabrin, për durimin, për të gjitha.
Zotit që ofte knasher me ju në dy dynja. Allah ju bashkoft në gjenet me të dashurit e ju, ja Rabbel Alemin, walhamdulillahi Rabbel Alemin, walhamdulillahi Rabbel Alemin, falemderit dhe një herë ju organizator, që ofte shëfat që bardh e ju vof për izat Zotit. Wassalamu alaikum dhe më banë Allah për kur. Eftoj për fjallën e rastit hoxhën e nderuar, Husamedin Abazi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi Rabbil Alemin, والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اليوسم الله جل شانه نيبرانن لوتيا تونا دعا تونا نمازة تونا عجريمة تونا ويبرا تونا تميرا إذا كد ويبر تصانتت إذا نيبا شفلاسم إذا يوش دجاني الله إن شاء الله يو يب صابر يوبا سيو مزاري كني سسا ني نفلم مليوني شا إن شاء الله تيرن ديتي جث بريزنتت ساكو مويت مي با të ndëruar organizator, hoxhallar, deputet, se pashe dhe prej deputetve, pashe dhe prej diplomatve që i kemi të shtetit ton, profesor universitetesh, aktivist të shoqërisë civile, gazetar, studente, studente të universiteteve tona, pjesëmarrës motra dhe vëllezër, dhe Sheikh Burhan Fili, veteran i yni i davetit, mirë se na ke ardhë pak në njërë makë dveçanë, po të drejtohemi Sheikh Burhan. Më lejoni që së pari t'i them dy fjalë për unitetet e kërkuara nga ne dhe më tej për unitetin e synuar sonte. Po mundohem me shku duke e lexu e mos me komentu shumë, se për ndryshe nëse vazhdojmë, këtu ta që e qojmë tani ma shumë edhe sëse doktor Shevçeti. Së pari, ne duhet pasur për asysh unitetin njerëzor, gjithandej globit, për të cilin duhet kontribuar se cila edhe se cilin nga ne, sepse të gjithë jemi bija dhe bija të Ademit dhe Havas, dhe prandaj duhet mbjellur dashuri dhe respekt të ndërsjelt, sepse në fakt Allahu Gjereshanu ne e kujton një shmëri në krijimit ton. Ja, juhen nasu, inna khalaknaku min dhekarin wa untha, wa gjaallaku shuuber wa kabaila li të arafu, ila akhari l'aja. O ju njerëz, nga pak nga du të përsëritim, do shtë ndoni ajen, ndoni hadith, është e domosdoshme, përderi sa ndashta si kemi nda pak fushat cilat do t'i trajtojmë. Prandaj na e bëni halal letjet një përkujtim, qysh e dim do hëtë si maksim të në njëstame. Oj njerëz vërtet, ne ju kryuam, juve për një mashku dhe një femre, ju bëm popuj dhe fise që të njëheni me zvete, e s'ka dyshim se tek Allahu më i ndershmi ndër ju, është ai që më tepër është ruajtur, e Allahu është shumë i dishëm dhe holësisht i njohur për çdo gjë. El-Hujurat ajeti 13. Së dyti, uniteti kombëtar, përkatësi kjo që na obligon të respektohemi si vëllezër dhe motra gjithë shqiptarët nga dhe që jemi dhe të çfarë do përkatësie fetare qofshim. Të përbashta tona janë të shumta dhe duhen kultivuar dhe avancuar ato, me gjithë përpjekjet e disa dashakqinëve për të mbjellur dhe akuzuar njërin apo konfesionin tjetër për mosdurim dhe mospranim të tjetrit. Falë Zotit edhe në të kaluarën edhe sot. Respektohemi dhe nuk po them tolerojmë njëri tjetrin, por bashkjetojmë si vëllezër e motra në paqe e rehati dhe nuk njohim armiqësi ndërfetare mes nesh. Alimi i madh i yli, Hafiz Ibrahim Dalliu e thot bukur, na shqiptarët prej çdo feje qofshim, jemi të tan vllazën gjaku dhe vllazën vatani. Do të shkojmë barë e mirë, shoq me shoq si jemi tu e shkue. Do të punojmë së bashku për lulëzimin e adheut ton dhe do të mbrojmë atë me gjakun ton. Gjithashtu, kur e pëtën Luiz Gurakuqin se a besante se mund të bashkohen Tosk e Geg, Muhammedan e Kristian, ashtu shprehetaj, Muhammedan, a ju përgjegj me të shpejt duke thënë, po mos ta kishim këtë bindje, do të njësëshim me vaporin më të parë për jashta, për të mos këthyje ma kur në Shqipni. Po ashtu Pater Anton Harapi thëtë, jo se kërkohet prej shqiptarve Kristian e Musliman, të jenë të gjithë shejtën e pejgamera, por po deshëm të jemi kombe shtet, lypet me dojmos të jemi në atë shkallë kulturë njerëzore e fetare, sa mjafton të rojmë shoqnisht e vllaznisht. Së treti, uniteti fetar islam. Ai për çka edhe na intereson dhe jemi mbledhur do shta pak më veçanërisht sonte, i cili na obligon ta duam, mbrojmë dhe ndihmojmë njëri tjetrin ngado që jemi, ngado që jetojmë si musliman. Ky unitet madje na obligon të ndjejmë dhe mendojmë globalisht, por të veprojmë dhe të angazhohemi më shumë lokalisht. Mendoj se me dy unitetet e para nuk e kemi gjendjen edhe aq keq, me atë njerëzor edhe atë domthon kombëtar. Por me të tretin, me unitetin dhe bashkimin e kërkuar si musliman,
Nuk e kemi gjendjen të pëlqyshme asi umet në tërsi dhe asi pjesë e umetit që jetojmë në këtë pjesë të vatanit ton të madhë. Argumentet dhe tekstet kategorike nga Kurani dhe hadithi pejgamberit alayhis salam na obligojnë të jemi krejt në gjendje tjetër nga kjo që jemi sot, sidomos veprimtarët në fushën e davetit. Për atë edhe titulli i ligjratës do duhet të qenë uniteti i obliguar. Ku audikon titulli? Do duhet të qenë pra uniteti i obliguar, i lavdruar por i munguar, e jo uniteti vetëm i dëshiruar, qysh është cek, ndoshta, mendimi im. Allahu na imperativ na kërkon bashkimin e zemrave, fjalës dhe veprimit, duke na e kujtuar wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ajeti kuranor që na lexoi edhe doktor Shesheti disa herë, e që mendoj se vërtet është imperativ dhe është thirrje që Allahu porositë të thotë që të gjithë mbahuni fort për litarin e Allahut, e që është Kurani, dhe asesi mos u përçani, kujtoni dhuntin e Allahut për ju, sepse kur ishit në armiqi, ai pajtoi zemrat tuaja e në sajet të dhuntis së ti u bët vlezër, dhe ju ishit buz greminës së zjarin, ndërsa ai ju shpëtoi prej saj. Kështu Allahu Gjeleshanuhu ju a shpjegon shpalljet e veta që ju të drejtoheni në udhën e drejt. Ali Imran, ajeti 103. Ndërsa pejgamberi ynë, a.s. për ditar librin, thot, inna hadha al-Qur'an huwa hablullah al-matin wa huwa an-nurul mubin wa huwa ash-shifaa'un nafi'a ismatu liman tamassaka bihi wa najatun liman ittaba'a. Vërtet ky Kur'an, thot pejgamberi sa është ditari i fortë i Allahut, ai është dritë e qartë, është shërim i dobishëm, mbrojtës i atij që i përmbahet dhe shpëtim për atë që e pason. Po ashtu Allahu xhëreshanu porosit dhe thot: "Wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanazau fatafshalu wa tadhhab rihukum." Binjuni Allahut dhe të dërguarit të tij dhe mos u grindni ndërmjet jush, sepse do të humni guximin e do t'ju lërë fuqia. Madje kjo fjala fuqi po është një lloj komentimi i fjalës rihukum, me përkthy bukfal fjalën arabe dhe që qëndron në Kur'an, është se do t'ju humbet edhe era. E që vërtet na e dim se kur fjala e shprehjes Kur'ani vërtet e dim se elokuenca e Kur'anit nuk arrihet nga askush, nuk është çudi që vërtet, pra Allahu xhëreshan po na tregon vërtetën se me një fjalë as fryma s'do t'ju ndihet nëse e gjen e vendosni veten në grindje dhe përçarje. Në surën Shura Allahu xhëreshan prap thot: "Qëndroni në fenë e drejtë dhe mos u përçani në të." Shura ajeti 13. Po ashtu në Ali Imran: "Wala takunu kal ladhina tafarraqu wahtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim." E mos u bëri si ata që u ndan dhe u përçan pasi u patën zbritur argumentet, ata do të pësojnë një dënim të dhëmshëm. Ato grupet, na i ceki doktor Shefqeti, po mënohën sa gjëra me i kaluë. Ndërsa pejgamberi ynë, a.s. thot, mos kini smirë për njëri tjetrin, mos mashtroni, mos urreni njëri tjetrin, mos jaktheni shpinën njëri tjetrit, dhe mos dërhyni në shitderin njëri tjetrit. Jini vlezër, si që i ka hi robëve të Allahut. Muslimani është vëlla i muslimanit, nuk i bën padrejtësi, nuk e lënë e baltë, nuk e gënjen dhe nuk e përçmon atë. Dhe voçmëria është këtu. E tha tri herë që e takua hahuna, dhe tri herë ka zemra, dhe se këtu është devoshmëria. Për një njeri nuk ka më keqë, se sa ta përshmëj vlaun e ti musliman, hadithi transmetuar tek muslimi. Kjo pra siç e dëgjuat, është e papranuar për masën e gjerë muslimane, e për aktivistit dhe veprimtarët që kontribuojnë në përhapjen e islamit dhe rilindjen islame, pa dyshim që është shumë fish më e papranuar të ndodhin këto gjera, këto grindje e përçarje. Ndërsa çështjen e urrejtjes mes muslimanëve, pejgamberi alayhis salam e llogarit si shkatruese të fesë së tyre. Prandaj edhe thot: "Dabba ilaykum da'ul umami qablakum al-baghdha'u wal-hasad wal-baghdha'u wa hiya al-haliqa laysa haliqatu ash-shar lakin haliqatu ad-din." Po përhapet mes jush sëmundja e popujve para jush, smira dhe urrejtja. Urrejtja, thot pejgamberi alayhis salam, është ajo qethësja që nuk qeth flokët, por qeth fenë. Qeth dinin, transmetojnë Imam Ahmedi dhe Tirmidhiu. Omer bin Abdulazizi, radiallahu anhu, edhe pse jo fort largë kohës e pejgamberit alayhis salam dhe sahabëve, kur ky ishte halif i muslimanve, duke e parë ndryshimin dhe largimin gradual të muslimanve nga ahlaku që kishte mbjellur tek ta Kurani dhe Suneti pejgamberit alayhis salam, u atërheq vërejtjen bashkanikëve të tij duke ju thënë: "Ne jetuam në një kohë ku devotshmërinë nuk e shihnim në agjerim ose namaz të shumtë.
Kuptohet që është fjala për namazet nafilës, e farzët e sa nuk diskutohen. Por në përmbajtjen e vetes nga të folurit keq për të tjerët, njeriu që kalon nete duke u falur dhe dite duke agjeruar, do t'i humbin veprat e mira në ditën e gjykimit nëse nuk e ruan gjuhën e tij. Ndërsa në kohën tonë bashkohore, Dr. Mustafa Mahmudi, radiallahu anhu, duke folur për kontraditat dhe fanatizmin në të cilin kanë rënë disa nga muslimanët, thotë: Unë mendoj që prej nesh kërkohet, si asë njëherë tjetër më parë, të kthehemi në shpirtin e islamit dhe burimin e ti të plot, të mirësia e dashuris, mëshires dhe mëshuris, devotshmëris dhe zemërgjersis, me kundërshtarin dhe në meditimin e kuptimit të teksteve dhe jo qëndrimit të shkronjat dhe leximi i Kur'anit me zemër e jo vetëm me buzë. Në realitetin dhe aktualitetin ton, këndej, sidomos këto dy dekadat e fundit, kemi qenë të sprovuar sidomos ne hoxhallarët dhe veprimtarët islam me lloj-lloj akuzash dhe shpifjesh të pabazuara nga vet muslimanët që po ashtu janë marrur me thirrje. Kuptohet, është fjala për disa. Edhe sot kemi probleme të ngjashme, por jo sa kishim para 10 viteve dhe jo sidomos sa kishim para 20 viteve. Madje kishim raste qesharake dhe jo racionale si në vitin 2014, kur një grup entuziastësh ndërmarri një fushat shkrimesh kundër një organizate serioze dhe veprimtarve të saj, duke i akuzuar dhe shpallur si njerëz të devijuar, bidaxhin, me menhex të gabuar, të humbur, e çka jo tjetër. Ndërsa të njëjtit, kur pas 2-3 javësh pezullohet nga shteti aktiviteti i kësaj organizate, këta dhe portali i tyre fillojnë ta mbrojnë këtë organizatë dhe veprimtarët e saj dhe shkruajnë se kanë pezulluar, shteti i ka pezulluar vetëm për shkak se ata merren me aktivitete kulturore islame, humanitare dhe me davet islam. Çudi e madhe. Shembuj të akuzave të këtilla të babaza dhe të mbjelljes së përçarjes, për fat të keq kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi edhe pse kohët e fundit elhamdulillah shumë më pak se në vitet e kaluara. Megjithatë, ma mërmenja që sot jemi mbledhe dhe jo rastësisht, po trajtohet tema uniteti, se mos kishte nevojë që vërtet ne të përmisohemi, ta marrim veten, të hecim përpara, të shqyrojmë përpara, nuk do të zgjidhnin këtë temë domat organizatorët. Po pse kemi nevojë pra me u përmisu, kemi nevojë me diagnostifikuar smundit e problemet që i kemi, prandaj mendoj që vërtet roli ynë son të peneve treve kërkohet që vërtet me i prek pak a shumë edhe smundit edhe eventualisht inshallah ofrimin e ilaçit brenda mundësive që i kemi. Prandaj së pari duhet njohë shkaqet e përçarjes e që janë. Mosnjohja e njëri tjetrit nga ana e grupimeve të ndryshme, e që kur flasim për grupimet, mendoj se megjithatë çështja e asaj se u cekën sa prej organizatave që përfasojnë atë llojon gazmendi bashkë me shokët. Po mos ishte organizimi domthon i 5-3-ve apo 50-ve apo 500-ve, 3 edhe 3-ja, nuk ka mundësi që të realizohen punët edhe të kësaj organizate dhe tjetër se që da i numrojt disa prej tyre, llojon gazmendi. E që do më hanë në aspektin shëriatik, grupimi i njerëzve, bashkimi i forcave të muslimanve edhe të muslimaneve, për t'i quë kauzat tona për para asë një të keqen nuk kanë të. Në rëndësi është me qenë dohat ata të cilët e njekun pra rrugën e elisunetit e gjematit edhe nuk bënë përqarje, por që qojnë vërtet për para edhe i shërben bërë nila islamit edhe shështis në përgjësi. Pra, mos njohja e njëri tjetrin nga ana e grupimeve të ndryshme është ajo që vërtet i ka bërë, ndoshta edhe nga njëherë, të përçohen edhe të akuzojnë njëri tjetrin e kështu me radhë. Prandaj, çka është ilaçi? Njihuni mes veti. Njihuni çka kontaktoni. Mundonu pra më u taku pak më shpesh në kësi mënyrë që po takohemi e që mendoj se vërtet, ndoshta, kisha me thonë, është një lloj takimi historik sot, inshallah. Çështja e dytë është vetknasia dhe fanatizmi ndaj mendimeve. Të tjerët janë të gjithë gabim. Domthon një fanatizëm edhe domthon ekstremizëm që vetëm unë e kam mirë edhe gjithkush është ti është gabim. Është një çështje që vetëm Islami nuk mund të jetë. Prandaj edhe çka është e udhës që ne të lirohemi sepse çështja e ekstremizmit edhe fanatizmit e dim se jo rastisht ne e ka tërheq vërejtën për jamësëm edhe ka thonë ela helekel mutanatiun, ela helekel, do tri herë për sërit, a nuk janë shkatru, janë shkatru me një fjallë ekstremistit, janë shkatru ekstremistit, ata cilët pra i teprojnë gjerat në fe. Qështja tjetër është paragjykimi i të tjerëve. Paragjykimi e dim se është të folurit ma i gënjeshtër, që shka thonë pejgamberi alajhissalam, edhe ajetet kuranore, saj për këtë paragjykimit, a e dim se sa janë, ja, yuhedhin amenu, ishtenim u këthirim, në dhani, inë në ba, dhani, ith, o ju të cilë keni besu, largahuni pra, nga paragjykimi, sepse shumë nga paragjykimit janë më kat Iran, e sa prej ajetet që s'po nalë në dohet, gjitha me i cekë.
Nën katër, ndjerja keq e vetës për shkak të kundërshtimit të të tjerëve, duke besuar se fusha nuk e duron ekzistimin e mendimeve të ndryshme, edhe pse sahabët, tabiinët dhe muslimanët e brezave më të mirë kanë pasur debate e mospajtime, por vazhdonin të ishin vëllezër të dashur mes veti. Çështja e mospajtimeve është e domosdoshme, edhe është mashkullt një pasuri, por është çështja e grindjes edhe aspekt përçarjes, ka dallim të madh me mes përçarjes edhe aspekti do të mospajtimit. Rënja në kurthin e mjeteve që përdorin armisht për përçarjen e muslimanve, përçarja sundo, kjo masimi e cila njihet shumë mirë, edhe për fat të keq që jo pak ja kanë arrit qëllimit kura fjala e këti aspekti. Kretë këto shkaqe, na sjellin gjerte domosdoshmëria e debatit, debatit mes mendimeve, mes çasjeve të ndryshme e cilat janë legjitime edhe kanë ekzistuar, janë edhe kanë me ekzistuar bidhnila, edhe janë një kolorit edhe një pasuri e umetit islam. Por ja se disa për fat të keq, nuk po e vlerësojnë apo po mendojnë këtë të kundërten. Dietare duke u përpjekur, pra bazat edhe parimet e debatit. Dietaret duke u përpjekur për që t'i bëjnë analizë parime juridike të debatit në përputhje me Kur'anin dhe Sunetin, si dhe nga mendimet e përbashkëta të dietarëve më të mëdhenj të umetit, kanë regjistruar mbi 19 baza të cilat duhet njohur dhe praktikuar. Me këtë rast po i cekim dhe trajtojm vetëm disa nga ato, e s'po ju marr kohë 19 me i cek gjitha. E para e tyre, pra si parime, si baza parimore dhe të debatit që dhe të mendohë mes veprimtarve islam, mes domohon ekipeve islame, gjemateve islame, e cilat thash prap, s'ka asë një të keshe egzistimi tyre, e keshe është nëse ata vërtet përqohen, nëse ata vërtet pro. Por në aspektin e angazhimit, në aspektin e angazhimit, është çështja e çasjes të përbashkët edhe të bashkëpunimit. Wa ta'awunu 'alal birri wat-taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal-'udwan. Bashkëpunoni ju mes veti në mirësi edhe në takvallëk, e kurrësi mos bashkëpunoni në mëkat e në armiqësi. Ky është parimi që duhet me pas çdo ekip, çdo organizatë, çdo që u cekën tu nga ana e gazmendit, e të cilat pro i kanë bashku do forca, i kanë bashku do energji për pas mundësi me i shtyjë gjërat pak më lart, sepse individi me qenë edhe gjeniu i botës sot nuk arrin dhe nuk ka mundësi dha që ta ndryshon realitetin te për të ilë që jetojmë. Gjithandej, po edhe tek ne. Pra, konsiderimi i debatit, tash si pika që për i cekim, konsiderimi i debatit në degzimet i jurisprudencës si domos doshmëri. Debati, diskutimi i mospajtimeve, i gjëra sen, mes domohon veprimtarve islam, është i domosdoshëm edhe është mashkull pro realitet që është i domosdoshëm edhe duhet njoftë. Gjithashtu, konsiderimi i debatit në degzimet e jurisprudencës si një pasuri e legjislacionit islam e jo si dobësi, ka me pas mendime, edhe është pasuri kjo, nuk ka mundësi, kur në asë një mënyrë, nuk është dobësi, asë nuk është një emet e islamit e muslimanve. Nën tre, përpjekja për heqjen e debatit dhe obligimi i umetit me një mendim të vetëm është e pamundur dhe pa interes. Kemi shembuj e shembuj, ma mërmenja keni pas rast me lexu, vetëm rastin e Imam Malikut edhe Muataj ti. Muatajin që e ka shkruar Imam Malikut, një prej libra më të shkëlqyshëm në historinë tonë të shkrimit islam. Në kohën e ti kër e ka shkruar këtë libër Imam Maliku, Ebu Gjafer el Mensuri, do banë që ka qenë halifi muslimanve, qa që e ka pëlqyje, qa që është bind në shkrimin e Imam Malikut, sa që ka thonë, e ka kaftua Imam Malikut që ti obligon muslimanet, umetin gjithë me këtë liber, që kret umetin me zbatu vetëm mendimin e Imam Malikut, edhe shka ma shkurt me bo umetin Maliki. Po shka Imam Maliki duke qenë alim edhe i thellë, thët jo o halifi muslimanve, kjo thët nuk më takon mua as ty, sepse me këte neve në daji kulvasje, do të ngushtojmë të gjërën, e gjërësia e umetit, e kokave, e mendimtarve, djetarve islam, është aqë gjërë sa është bota, prandaj edhe ka dhe sa koka tjera që bëmë një fjalë, që kontribuojnë e japin mendime, këto janë mendime, janë arritje të cilat kumë arrit, por jo se këto janë Kur'an, jo se këto janë shëriat. Në këtë aspekt, pra, selefët tanë kanë qenë kështu. Prandaj, leta kuptojmë islamin me kuptimin e selefëve. E kuptimi i selefëve ka qenë i ndryshëm nga njëri tjetri kur kishin të bënin me tekste debative jo kategorike. Kura fjala për ajetet, hadithet kategorike, të prera, s'ka të debat, s'ka do më mendime djetarve jo kjo jo tjetri e sen, në to kanë qenë unik, por kura fjala për ajetet,
E sa prej ajeteve janë në Kur'an, e sa do të prej haditheve që vërtet janë debative, e që ka mendive, ka domon, edhe shka, sa njerë qaq botra kura fjala, e kësaj fushë, në cilën tash vepron mendja, vepron domon ledzimi, vepron studimi, dhe prandaj edhe bazë të arritjeve të tyre, përfundimeve që kanë ardhë, nuk ja kanë mohu as kush njëri tjetrit, po e kanë respektu edhe kanë jetu si vlezër, edhe dashur me zveti. Por duke e kuptuar se kjo ishte e natyrshme, dashuria dhe vllazëria mes tyre ishte shembull që duhet ndjekur nga gjenerata e reja. Pra selefët kanë qenë ata cilët kanë menduar në mënyra ndryshme kur fjala për aspektet e teksteve jo kategorike, për aspektin e teksteve debative e që vërtet kjo kanë ndodhur, edhe ashtu ndodh, edhe kanë ndodhur bin Allah. Ata që po mendojnë që këtë umetin me mësu vetëm me një mendim, vetëm me një, është diçka që është e paarritshme, po edhe nuk është në interes të islamit të muslimanëve. Mundësia nën katër, mundësia e... Më ka prish diçka, sa minuta ka shkuar fali se... Shkuar sa të bëhë diçka. Mundësia e egzistencës të vërtetës të mendimit të kundërshtarë, ja? Dhe vëndë, gjithmonë duhet dietartë edhe veprimtarët muslimanë, mendimet që i kanë, dhe qaset që i kanë, gjithmonë me shenë tolerante, me mendu se po mundet që edhe kundërshtari në kuptimin mos pajtusi, se fjala kundërshtari e ran pak, po ma shkurt, në tjetëri që mbron mendimin tjetër, duhet gjithmonë unë që mbron një mendim me mendu që mundet e vërteta edhe drejta me shenë anën e tjetëri që është paranë me. Pra te, dietari i së kaluarës në qështjet e ijtihadit, aspektet e ku ka pra mendim, ku ka dhe atë angazhim të trurit edhe të hulumtimit të dietarëve kështu me radhë, mbronte mendimin e ti dhe llogariste atë për të sakt, dhe mendimin e kundër të kolegu të vet e llogariste për të gabuar, por këta në atë kohë i thonin njëri tjetrit, rëi i sawab, jahtemilu l'khata, wa rëi uke khata, jahtemilu sawab. Mendimi im është i qëllun si pas meje, por që e bartë mundësin e gabimit. Ndërsa mendimi jëtë, unë e logarisë për të gabuar, por që e bartë mundësin e me qenë i qëlluari. Prandaj, kur të debatuat në kësi mënyre, nuk ka probleme, nuk mohohet njëri tjetëri, edhe shka mbrohen mendimet, edhe qëndrohet mendimet të se cilit, edhe shka vazhdojt ma tjutre, ruhet vlaznilaku, ruhet dashuria, për ndryshe, vind ato që po në ndodhin për fatë të keshë ndoshta neve, edhe umetit ka hdo. Nën pes, mundësia eksistencës së shumë, a mu i me ditë sa minuta kanë shku fatë se këtë së shtu bo? Fatë? 22 në bësh, tash? Mundësia e eksistencës që, se kaloj i doktor Shefqetin, në shala, mundësia e eksistencës së shumë të vërtetave, se mund të kemi më shumë se një të vërtet, rastin e namazit, në Beni Kurejda, besoj që krejt e keni lezu, sahabet në atë rastin kur, pejga më sami porosit për shtirimin e dagjes e Beni Kurejda, ku ishin jahudit, për të shku atje, edhe thot Mustafali një këndin, askush pos në Beni Kurejda. Këta e njës në kohë të drejkes, i nxena këshami, i këndia pa falë. Një grupi sahabe ka falë, një se kanë falë, atje kanë falë, mas i ka hyje akshamu. Pega mjërë sëmë, asë njënë e si ka thonë që jo këni gabu. Edhe shka, edhe ata e kanë rrë dhe zilakun, edhe njërës, edhe njërën, edhe tjetërin, mendim e ka aprovu, pega mjërë sëmë, duke që e në gjallë. Në gjashtë bashkëpunimi në gjërat për të cilat është rënë dakord. Edhe në nështatë toleranca në për gjërat në të cilat nuk është ra. Po, kemi mundësi, kemi qasje, kemi metodologjit ndryshme, menhegjet në kuptimin e, po mërënsi është që shka, në të awan fima në tëfik, vaja adhurubanu në badën, fima në khtëlif, kanë thonë djetartë, bashkëpunojmë në atës që pajtohemi, tësa kërkojmë fali për disa gjëra që nuk pajtohemi, edhe shka, ju e mboni tjuve, ne të onën, po hesëm atuti, edhe shka, e logarisim, edhe shka, qashtja e suksesit e mos suksesit, mbetet për të padrë. Në tetë të tregosh një drejt me atë që të përkra duke e gjykuar si pas të drejtës dhe të vërtetës e jo si pas afërsis. Jo veç pëse e kam të grupit edhe të ekipit të sen gjithmonë, edhe a i gabon edhe une dohet me shenë gjandje edhe ti me i thonë që jo nuk është në regull edhe shka nësa rastë, po vla tjetër që nështë është për ekipit tjetër e ka mirë e së ti se ki keqë. Duhet kësi zemërgjësie me pas për ndryshe jemi atër adhurus të pëepshit e jo të Allahut edhe mandej dohën zbatus të vërtetës. Në nënë konsiderimi i të gjitha shkollave juridike se janë në të ullzuar dhe në të mirën, teorikisht e flasim këte, katër medhebet janë hakë. Këjtë themi, po kërë fjalla aspektit praktik, ne e shuvim për shemën që për gjonat elementar, për gjonat më thjeshta, neve vërtet për qami dështa edhe jamohojmë tjetërit. Për atë, jo vetëm që i kanë pranuar, po në raste edhe kanë vepruar kunder fetfas,
apo mendimit që e ka pos vet imami si imam. Pra te e keni rastin e Imam Ahmedit radiallahu anhu, i falte dy rekate para namazit të akshamit, por i la ato pasi njerëzit nuk i njihnin ato. E la, edhe pse e ka zbatu një kohë. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, që është sahabi, i madh, i fali 4 rekate në xhamin e Minas, është fjala për kohën e haxhit. Dhe kur e pyetën, a nuk na ke thënë se pejgamberi alislam i ka falur 2 rekate, është fjala në kohën e haxhit edhe në xhamin Dhul Huleife, që është në Mina. Thot, po thot, dhe prap po ju them se prap e mbroj mendimin se 2 rekate ka porositur pejgamberi më i fal. Por imami i muslimanëve sot, Uthmani radiallahu anhu i fali 4 rekate, se ishte fjala se para tina u fal Uthmani që ishte halif i muslimanëve. I fali 4 rekate edhe un e nuk e kundërshtoj atë, sepse kundërshtimi është një gjë e keqe. Shafiu radiallahu anhu, kur u fal në mesin e hanefive, në një xhami në Bagdad, nuk e lexoi duan e kunutit në namazin e sabahit, edhe pse e dini duaja e kunutit te shafit llogaritet vajib. Nuk e lexoi duan e kunutit se u fal mesin e hanefive, në një xhami të hanefive. Sikur të na bje fjala. Edhe nuk e zbatoj këte dhe tha se e bëra në shenë të respektin ndaj Ebu Hanifes. Disa alim të sodin, thosha po them, të sodin, do ju thonin Abdullah ibn Mesudit, që është dohet sahabi, Ahmedit, ku shkohon qëfar alimi, e Imam Shafiut, do ju thonin se ju po ja bëni qefin insanit e po ja prishni qefin Allahut. Disa alim thosha, kështu po ju thonin sa, ha? 90, për mirëpritja e mendimit ndryshe që jep larmi dhe jo të ati që sjell kontradikt. Vetëm me mendu ndrysh, me ofru gjonave, kundërshto me një fjallë për që të njësh, halif të orë, thujnë Arab, kundërshto, eja me diçka këtë pazakonshme, veç për dhatë, edhe kjo nuk i takon dhe banë muslimanve, inshallah do në lohë e në aliron për gjërat të tila. Pra, në fund, po i lezaj, po ju parosis edhe vetën edhe juve, lezoni me shumë dhe nga burimet të djetar të shkollave të ndryshme, sepse pa lezim nuk arrijet askund, por mos harroni se ne lezojmë për të mësuar, mësojmë për të vepruar, dhe prandaj porosis vetën dhe juve, lezimit pas kuptimit gjithsesi bashkan gjithjani veprimin, ibadetin, namazin, nafile, agjerimin dhe dhikrin dhe leximin e vazhdueshëm të Kur'anit, sepse jo rastësisht një dietar i madh thot. Unë e mësova akiden për 20 vite dhe u mësova njerëzve për 20 vjet të tjera. Mirë po, kur më ezini bëri thirrje për daljen në mejdan dhe shkuam të takojmë armikun, e gjeta veten duke ikur me të dëgjuarat, me të dëgjuar zhurmën e krismave të para. U mërzita thot shumë në veten time se si unë djetari i madh i ka me përbaljen e parë dhe gjithçka në të cilën besoja dhe i kisha edukuar njerëzit në besimin dhe qëndrushmërinë ndaj Zotit humbi në mua, derisa fillova të falem gjithë natën duke i kërkuar Zotit të më furnizoj me sinqeritet dhe qëndrushmëri dhe i kërkova falje Zotit për atë që kisha bërë. Pastaj u ktheva kaharmisht dhe i luftova i vetëm për një kohë. E nëse ata iknin prej meje, vetëm atëherë e mësova dhe e kuptova se ajo që ishte mes meje dhe Zotit ishte besimi dhe përkushtimi e devotshmëria ime, e jo vetëm librat, mësimet dhe njohuritë e mia shëriatike. Ky dietar që po flet kështu është inspiruesi edhe është mësuesi i atyre që sot po qëndrojnë edhe pe mahnitin botën me sabrin dhe durimin e tyre sot në Palestinë në Gaza. Kuptohet se pa lexim e njohje nuk bëhet, por qëllimi është se këto nuk bëjnë punë si të vetme. Në fund, i kujtoj vetës dhe juve misionin e shenjtë që kemi e të cilin ne e përshkruan shkëlqyeshëm Allah me kardavi. Ne jemi njerëz të thirrjes, jo kërkues plaçkash, lajmëtar të mëshirës, jo paralajmërues ogurzi, thirrës të paqes, jo altoparlant lufte, për krahas të së vërtetës dhe drejtësisë, jo ndihmës të së kotës dhe zullumit. Detyra jon është t'i marrim për dorën njerëzit e hutuar drejt udhëzimit të Allahut dhe të krijojmë lidhjen e njeriut me vëllain e tij njeri. Dhe krejt në fund do thoja se nuk mund të kemi të ardhme të ndryshme në këto troje, pa qenë të bashkuar dhe vëllazëruar, të bashkuar me menhexhe metodologji të ndryshme, por të tilla që të gjitha që na çojnë në Mekë, gjitha rrugët çojnë në Mekë. Jo atje ku din me thonë këta tonë të këtu. Sot, kur bashkohen të gjithë, muslimanve nuk u ka hije të përqahen. Prandaj, bashkohuni që të gjithë për dhe rreth litarit e Allahu Gjereshanu. E dim se kush ishte litari Allahu Gjereshanu. Para se të ju përshëndes, me lejoni të akujtoj, t'i lexoni disa tituj, librash, te për të vlefshëm për temen që falim.
Për tyre është kultura e dialogut në Islam, Dr. Abdulhamid Ebu Suleiman. Kultura e mospajtimit, Dr. Taha Jabir Ulvan. Zimi Islam, Muhammed Bin Salih El Uthejmin. Rizimi Islam dërmjet mospajtimit dhe ekstremizmit, Dr. Yusuf El Kardavi. Rizimi Islam nga adoleshenca drejt pjekuris. Sidomos këtë liber, ju kësha porosit, nëse nuk lezani asgjë, këtë liber më selani pa e lezu, për mi kuptu pak ma thell këto problematika për shka jena duke fol. Rizimi Islam nga adoleshenca drejt pjekuris. Se kemi pas, vërtet, ha? kemi marrë nërthu edhe me fillimin e aspektit të rizimit të sen, prandaj edhe kemi nevoj me njoft ato smunde, ato probleme, ato pengesa, që s'kemi dit, ndoshtë nga njëherë dhe me te i kalu. Krejt edhe vetën e fusë ato, edhe une kam pas edhe krejt, dhe kushdo që kemi punu, pra kemi gabime, kemi rëshime që duhum përmisu. Po ashtu, libri pushteti i kulturës dominuese të Ibrahim Sekranit edhe interpretimi modernist i trashëgimisë nga po ashtu Ibrahim Sekranit. Në këtë në fund, më lejoni që sot me ju përgëzu edhe me një ditë që ka qenë tepër e veçantë, e që vërtet e dini besoj i keni përcjell, sot për sfari herë po ndodh në historinë e shtetit fashist Izraelit që ajo pra të vëhet në bankën e të akuzuarit. Se çfarë do të jetë rezultati, si do të jetë? Me rëndësi ajo është e vendosur në bankën e të akuzuarit nga një shtet që quhet Afrika e Jugut, e që po duket se është shumë më afër Palestinës se sa Arabët. Edhe pse kjo është me mija kilometra, si që dim. Afrika e Jugut ka përgatit padin kundër shtetit të Izraelit për genocid ndaj palestinezve dhe sot ka fillu seancat e para edhe vërtet kanë shkue me radhitin e krejt të hot krimeve që i ka bërë dhe që është duke i bërë Izraeli. Prandaj mendoj se vërtet është një ditë e bekumi, kësha me thonë, për gjithë njerëzimin, për gjithë njerëz të lirë, e të cilët vërtet e denojnë dhunën, e denojnë pro terrorizmin, i denojnë krejt këto katrahura që pëndodhën gjithandej, sidomos kura fjala e Gazës, sidomos kura fjala e Palestines, tash e 75 vite. Allahu, inshallah, i bën që vërtet ta të i kalojnë edhe këtë sprovë, sepse janë mësu me këto sprova, po ndoshta, inshallah, dënë Allahu Gjithëshanu e kjo sprovë, me qenë ajo që jo vetëm se do t'i kthjellë inshallah arabët e muslimanët, po duket se edhe njerëzimit mbar është me një fjalë duke ia kthjellë trurin edhe mendjen për të kuptuar se ku po jetojmë edhe se në çfarë dhune edhe katrahure është duke jetu njerëzimi. Ne bëni Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po humbur kohë e ftojmë Hoxhën Enis Rama, njëri edhe kryetar Bashkisë Islame në Mitrovicë, me paraqitje trajtimin e tij për temën e fjalës. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira. Allahu jalla wa ala falendrojm vetëm për ndihmën dhe falë kërkon. Elus Allahu jalla wa ala që gjitha takimet tona të bën të bekuara, të dobishme në frymën e asaj që ai është i kënaqur nga kamsu pejgamberi alihi salatu wassalam. Dhe është Allahu Gjallahu Ala që çdo aktivitet jone tjetë në shërbim të unitetit, bashkimit dhe ngritës së asaj që Allah ka kërkuar nga njën këtë dunjo dhe shpullimit në botën tjetër. Falënderoj gjithashtu të edhe hoxhallarët për elaborim, për shqëllim të jetë interesant, breslenës, domethënës, për një temë që pa dyshim është sfiduese me e trajtu në kuadrë të qëfar do lloj aktiviteti. Dhe sot që me dhënë kohë dikush është sfiduese që këtë temë e trajtu nga gjitha aspektet. Nërmërisht kjo temë trajtohet në format të ndryshme, nga këndet të ndryshme mund të marrë disa pika dhe t'i shtjellosh pasaj në pak më detajzuar, apo të fokusosh në më shumë pika e në më pak detaje. Spaku për prezentu pikpamjen të në lidhe me këtë qështje, veçanërisht për pjesin kritike të saj. Sese për këtë aspektit të legitimitet e kësaj teme, besaj që gjithimit pajtimi se uniteti është pjesë e shëriatit. Uzimet e fesë flasin direkt për këtë qështje dhe besaj që është nga njohuritë e domosdoshme të çdo muslimani të kupton se duhet me qenë bashkë. Mirë po, diçka për te i kësaj, pastaj mene që është pjesë e trajtimit tonë. Se për këtë aspektit të legitimitetit, hoxhëllarët falen mjaftueshëm, unë duhet vetëm që ta përmendi një ristrukturim të argumenteve nga një aspekt tjetër, për të reguar se qëka i bjen se nga qasja shëretike uniteti. Të ndëruar pranishëm vëllezër dhe motra, uniteti është identitet. Do më thonë, na si musliman nuk njemi pos bashk. Nësë nuk jemi bashk, atër në ka ublit nëftimi. Përshka këse kudë që Allahu Gjellewala dhe pejgamberi sa salm e kam prezentuar këtë umet, e kam prezentuar bashk.
Kur kanë folë për të tjerët, ka thonë, wala të kunu ke ledhine të ferreku vë këtelefu. Mëso bëni si ata që u përqanë, do të tëtë, ju një bashkë, në qovë se përqani, ju një bëhë si ata. Përndaj, na përqen vetja jonë dhe përqen ata që jemi, për të identifikuar ma që duhet të identifikuemi, duhet jemi bashkë. Gjithashtu, uniteti është objektiv shëriatike. Ne adim që gjitha adhurim duhet të jetë i sinqerë për Allahun Tebareke ve Teala, e për të garantu sinqeriteti duhet të minimizohet ekspozimi. Sa më tepër ekspozim rrezikohet sinqeriteti. Kjo është në esencë mirë, po në adhurimet madhore shumë që ekspozimi është i kërkuar. Namazi me xhamat është ekspozim, xhamati është ekspozim, agjërimi bashkërisht është ekspozim, haxhi është ekspozim. E pse është lejuar këtë ekspozimi edhe pse mund ta rrezikon sinqeritetin? Pikërisht për shkak se uniteti është objektiv. Prandaj është kërkuar që të jemi bashk duke rrezikuar sinqeritetin që ta garantojmë, unitetin. E në qofë se bëhet kompromis me sinqeritet, për unitet, çfartim për interesat e tjerë, Allahu xhallahu na udhëzon na përmirësoft. Gjithashtu të nderuar për neshëm, uniteti është dëshmi, tregues. Ne dim se njerëzit kanë pritje që të pretendojnë edhe të flasin e të ngrenë parola të ndryshme. Mirë, pa Allahu xhallahu ka zbrit peshore që atje matën dhe peshojnë gjërat dhe dekrimit e çdo kujt prej neve. Prandaj pejgamberi sa më ka thënë, nuk keni me hinë xhenet pa besu, e pa mund shmosh pa iman me hinë xhenet. Pastaj tha, nuk keni me besu pa u dasht. Prandaj cilësia e besimit ton matet me unitetin ton. Ne shpeshherë e masim saktësinë e besimit ton me gjërat caktuara duke njëruar edhe unitetin. Dhe gjithashtu uniteti është kthim në origjinë. Ne jemi pasus të pejgamberve, ata kanë qenë bashkë. Prandaj, sare dëshëm të kthejmë në origjinë, origjina në bënë gjithmonë së bashku. Se për këtë çështës e dytë që më ne për këtë temë do të flasim, është sqarimi këtij nocioni. Nuk dua që të lëshojmë në përkufizime shëriatike, akademike të unitetit, që ka është uniteti. Disa nga këto përkufizime u folën nga gjallartë, Zoti i rujtë i shpërbleft, por unë dua të flasë për unitetin, do më thonë për kuptimin, ju për përkufizimin, do të që ka dalim. Të përkufizuar diçka dalën dhe të kuptash atë që ke përkufizuar dalën. Ka shumë gjëra që ne dim përkufizim, por është përkufizim nështë më tepër i mbamendjes, përkufizim më tepër i tekstit, nështë a kuptojmë kështut e në praktikën tonë është çështje komplet tjetër. Prandaj, si duhet me kuptu praktikisht, do më thonë, unitetin. Unë mendoj që uniteti është unitet në referencë, jo në konstatime. Në qëfë se këthejmi të gjithë për të kërkuar të vërtetën tonë, në libër të Allahot, në sunet pejgamberit Alehi Salsam, në kuptimin e të parve tonë, dhe të legjitimojmë interpretime tonë nga djetarët e famë shumë tanë, ka imam të medhebeve e kështu më radhë, unë mendoj se jemi unik edhe në qëfë se ka interpretime pastaj të ndryshme. Qëllimi është të unifikohemi tek rruga që e ndjekim, të unifikohemi tek referenca jonë, dhe kjo është mjaftueshëm e qartë për këtë muslimant. Uniteti pastaj edhe të ndëruar në qëllime dhe kauza. Duhet jemi të përbërë në qëllime në madhore, në objektivet në madhore. Këto janë ato që e shpërfaqin unitetin tonë. Dhe kuptimin për unitetin është që unë dhe ti dhe ai dhe ajo dhe gjithë ne të jemi të përbashkët në kauzat e mëdhaja, qëllimet e mëdhaja, e që është njësimi Allah të barakot e të uhidi, e që është pasimi Muhammedit sallallahu alai sallam, luftimi të gjitha rrisive që kundërshtojnë sunet në pejgamberit sallallahu alai sallam, në frymë në aso që në kam suar djetarët tonë, rinjallje e të rëshgjimi se hershme islamën nga medhebe tona, me që në ti të medhebit hanefi, që ne jemi tash pasues edhe popullë unë është realisht në përkatsin juridike të këti medhebi e kështë më radhë. E gjitha të tira të zetë realisht janë kauza madhore të vendit tonë, në nivel të umetit, por edhe në nivel rajonal. Nga se edhe një si popull kemi kauza tona, edhe kemi qëllime tona madhore që përkujnë me realitetin tonë dhe përkujnë me vendin tonë. Unifikimi jo në këto kauza të ndëruar dhe në këto gjëra madhore është realisht kuptimi jo për unitetin. Gjithashtu nga kuptimet e unitetit është menaxhimi përbashkët i mospajtimeve e jo anulimi i mospajtimeve. Ne duhet që t'i ruaj mospajtimet e jo t'i anuloj mospajtimet. Pse? Për shkak se anulimi mospajtimeve është diktaturë, edhe është imponim, ndërsa mospajtime është pasuri dhe është vlerë. Për çka duhet të bëjmë kashi mospajtimeve? Të kemi aftësi të menaxhojmë ato, në frymën e asaj që na ka mësuar dietarët tonë.
Prandaj, sa ka libra që dietarët flasin për edebur khilaf, edukata e mospajtimit dhe jo anulimi mospajtimit, në ato gjyra të cilat ka hapsir fetare që të kemi mospajtime. Në ato gjyra që ka hapsir, realisht, të referencës tonë për të kemi, për të pas mospajtime. Prandaj, njohja e regullave, njohja e dispozitave, njohja e mënyrave si të menaxhohet mospajtimi, është një tregues se kemi kuptuar unitetin mes nesh. Gjithashtu, unitet në veprim dhe në reagim. Ne mund të jemi të angazhuar në projekte ndryshme, ne mund të jemi ndoshta edhe rrallë takohemi, por në momentin kur atakohemi, sulmohemi, në momentin kur rrezikohet feja jonë, reagimi duhet të jetë i përbashkët. Reagimi tonë duhet të jetë një, duhet të treguar se jemi një dhe jemi bashkë në kriza, në situata të vështira, në situata që rrezikojnë ndoshta edhe mirëqenien dhe mbijetesën tonë si musliman. Prandaj, nëse reagojmë si duhet në kriza dhe bashkë, kjo tregon se kemi kuptuar unitetin si duhet. Dhe gjithashtu unitet në bashkëpunim. Çka nuk kupton unitet në bashkëpunim? Unitet në bashkëpunim është që ta kuptojnë drejt atë që e tha Shehu Islam Ibn Taymi rahimullah, kur e përshkroi gjendjen si ishte fia në kohë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe si u bë pas tij. Ibn Taymi e thotë se Muhamedi alayhi sallam e bartë fen veç vet, i tëri. Pejgamberi ishte edhe fekih, edhe muhaddith, edhe mufassir, edhe mufti, këta ai ishte vet. Mirë po këtë barë të fesë së madhe, pas taj kërë dheqaj e mërën barëcit e tjerë. Dikush u bë feki, e dikush u bë mufesir, e dikush u bë tjetër shka, e dikush u mërë shpatën e vërgjëtutje për përhafjën Allah të barë e kotala, dhe asni nuk e në nëqmën të tjetër në aqë farë bënd të ajë, për bashkëpunanin që në përgjësi pas taj të realizohet e të gritë të fjallë Allah të barë e kotala. Brendaj, nuk duhet që projekte tona tjenë konkurencë mes nesh, por duhet të plotësin mes nesh. Ne ta plotësojmë çdo kush tjetrin. Nga se nuk ka mundësi veç një projekt, qoftë xhamati i madh, të gjitha obligimet fetare me kryve vet. Ne duhet me ringjall domosdoshmërisht rregullin e fardhi kifaja në mesin tonë. Domethënë se ky umet ka shumë farze, ka shumë obligime, ka shumë krize dhe probleme. Është e pamundshme të kryen me një projekt. Ata që kanë menduar se bëhet veç me një projekt, realisht sot janë barë keqe këtij umeti. Ata që menduan se ky umet ka veç për xhihad, edhe çdo projekt tjetër është devijim dhe lehtësitje e pam se ku përfunduan e kështu me radhë. Prandaj ne duhet që të kemi lëndëshmëri projektesh në shërbim të qëllimeve të përbashkëta dhe kauzave të përbashkëta. Dhe kjo është treguesi i unitetit tonë mes nesh. E plotësojmë njëri tjetrin dhe e ndihmojmë njëri tjetrin. Dhe padyshim se tërë këtë më së miri e definon ajeti në surën Yusuf ayat 28 ku Allah thotë kul hadhihi sabili ed'u ila Allahi ala basira, thuaj kjo është rruga ime. Thraste ka Allah me dijet plot, unë dhe ata që më pasojnë mua. Në regull, pasi që kuptuam qasin, kuptuam kuptimin, si funksionan praktikisht kja njëtën tonë përdeshme të nërrua lëzë dhe motë. Si funksionan unitetit. Pa dyshim se ka shumë interpretime, spjegime që mund të thua në këtë aspekt, kjo që po e themun, realisht është pikpame imja, kështu menoj mund të jetë e gabuar. Por, për të kaluar për me tepën praktik, funksionon uniteti me pika dyuse. E para, edhe nga agjëllarët, Zoti Rujt e Shpërbleft, u konstatua se kemi nevoj për më shumë unitet. Nëse bëhet pyetja në Kosovë, muslimanët e Kosovës, në Shqipëri, vëllezërit tonë Maqedoni, ku të qëtë jemi, shqipfales, si musliman, a rreshtojmë të përqarit, apo të unifikuarit? Më në që asë e para, asë e dyta, nuk jemi të përqarë, se përqarja ka manifestime tjera. Alhamdulillah, tek ne nuk ka dhunë, tek ne nuk ka ndarje dhe qarje që rrezikon mbijetesën tonë, larg asaj. Por edhe nuk ka unitet të kërkuar. Prandaj mendoj që uniteti tani është pasiv, nuk është funksional. Ne duhet ta funksionalizojmë unitetin. Ekziston dashamirësia për unitet, dhe ky event sot e këtë tregon. Se ne kemi qef me qind bashk, domethënë dëshira ekziston, infrastruktura ekziston. Mirë po, duhet diçka për tek saj. Prandaj, çka duhet? Duhet gjithë që të gjithë ta marrim përgjegjësinë për pasivitetin dhe mos funksionimin e këtij uniteti. Do të thonë, të gjithë jemi fajtorë. Të gjithë kemi faj nga pak, dikush më shumë e dikush pak, por gjykimet e lëm Allahu te barekotul. Ai që kemi gjykuar njerëzit, kush është më shumë e kush më pak. Por ne duhet nisim nga parimi i analizës kuranore për luftën e Uhudit. Kul huwa min indi anfusikum. Allahu xhalla wala kur analizoi çështjen e Uhudit, tha është nga vetja juaj. Unë mendoj që askush në Kosovë, as në trojet tona, nuk ka mundësi të thotë se ai është komplet i pafajshëm për çfarë do lloj manifestimi të
gabimeve këtu, e vetëm një palë është fajtore, apo tjetër nuk është fajtore. Mendoj që nuk kemi në luksin e fajsimit edhe gjykimit. Gjykimet e lëmë Allahut Azza wa Jall, ne kërkojmë falje për dështimet dhe lëshimet tonë eventuale. Mas pari, unë si hoxh, normalisht, a kam pasë mësi të bëjmë atë për po pa dëshim se po. A kam shkaktu në ndonjëherë pa qëllim, ndonjë efekt negativ që ka pasë mundësi me pasivizu dhe mos me funksionizu, unitetin besoj që po. Dhe kështu duhet gjithë ta marrim përgjegjësi për këtë çështje, e kur çdo kush merr përgjegjësinë, mirë me veten tonë, e kur mirë me veten tonë, me lin Allah qetësohet, qetësohet situata, sikurse parimi i mësuesit, përgjegjësimin e nxënësve të zhurmshëm në shkollë, nëse çdo nxënës ulën në vend vetë të hesht, kthehet qetësia. Nëse secili nxënës i thotë tjetrit erdhi mësuesi dhe erdhi mësuesi, do të shtohet edhe më tepër zhurma. Aja që duhet gjithashtu ta bëjmë është të ndëruar pranëshëm Do mos si funksionaliteti, funksionon edhe me disponimin e përbashkët. Duhet që t'i gëzojmë sukseseve të njëri tjetrit. Do më thonë, uniteti funksionon kur unë i gëzojmë të arritrëve tua dhe mërzitën për dështimin tënë dhe e kundërta. Kështu janë muslimanët. Si kurse ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, muslimani është ai që e gëzon punën e mirë dhe e mërzit puna dhe puna e keqe. Gjithashtu të ndëruar u përmend edhe më herët funksionon uniteti ku ka diskutim, ku ka debat, ku ka biseda. Jo ku ka injurime dhe ku ka përjashtime. Gjithashtu, menoj që nga format e funksionimit të unitetit është edhe qartësimi dhe verifikimi. Mjaft kemi dëgjuar nga të tjerët për njëri tjetrin, të dëgjojmë nga njëri tjetri, të afrohemi e të dëgjojmë për mendimin e njëri tjetrit, nga se shpeshëm na atribuohen qëndrime dhe mendime në bazë të njerëzve që nuk na përfaqësojnë dhe nuk janë realisht ata që na kanë kuptuar dhe çfarë ne themi. Prandaj sot është më së mundshme, alhamdulillah, dhe mëse e letë që të takohemi, të rrim, të dëgjojmë për një tëtën e kështu më radhë. Njerës kanë bërë udhëtime në këmbë, ka rreziku jetët e tyre të parët tanë, për të verifikuar një fjallë veç, ashtë të vërtetë se ti ke thonë këtë hadith. Imam Shabi, rahimullah, ka udhëtuar nga Kufeja, edhe gjerin në Meke, edhe pasaj shkëthyër, për të kërkuar veç një hadith, pejgamberit, alayhi sallam, se ashtë të vërtetë se filan alimi e ka transmetuar atë. Mostazi për më tepër se kaq. Prandaj të dëgjojmë nga njëri tjetri, të verifikojmë sikurse është parimi kuranor e mos të paragjykojmë edhe mos të dëgjojmë nga të tjerët. Gjithashtu të nderuar, domthonë nga ajo që e bën funksional unitetin është respektimi i profileve që janë shumë të mes nesh. Ngritën debatet caktuara në shoqëri dhe e shohim se përgjigjen e këtë duhet të jap aspekti juridik, jo aspekti sheriatik. Për shkak me kemi pas çështjen e Shamis, është bë debat i madh. Gjithë na e dim se shamia është obligim fetar, apo? Beteja është në aspekt juridik ma shumë se sa në atë shëriatik. Në qofë se ka tendenca me të tërsu në simbol, ne duhet të aktivizohemi dhe të flasim se shamia nuk është simbol, për është obligim. Por beteja të është me matej për me kushtetueshmërisht e vendimit që e kanë dhirë qeveria, ne mendojmë se është i padrejt, ne mendojmë se motra tona padrejtësisht privuar nga detet e tyre, por ne e trajtojmë aspektin shëriatik. Kemi shumë vëllezër dhe motra që kanë aftësi juridike dhe të vazhdojmë betejën tutje atje ku ne kemi lënë e ku ne presim që të vazhdojmë tutje betejën atje. Ne kështu më radh. Prandaj edhe nga aktiviteti që u përmendën më herët pam që është një aktivizim i profilizimeve të shumta që padyshim tregon për një unitet, elhamdullah që është në rritje e sipër. Dhe mbyllja e kësaj të nderuar që trajtohet deri më tani është pyetja si të arrijmë deri këtu. Domthon, kështu funksionon Kjo është kuptimin rregull, si të arrim deri këto. Nuk është rrugë e lehtë me shku deri tek uniteti, unë konsideroj që uniteti është rrugë e gjatë. Mund të jetë kjo një hap në këtë rrugë, nuk prismëritë e mia nuk janë kushtet që pat mua që sabah kur zgjohem edhe tashmë veten komplet ndryshe, por konsideroj që nëse ndjekim rrugën e duhur me lenë Allah të manduar arrihet. Spaku konsideroj se presia jonë është që gjenerata e ardhshme mos tua trashëgojmë me ndërlecin ton. Mos ta trashëgojmë të gjendratët e arshme debatet tona. Ti kursim ata spaku nga lodhja e nga debatet e panevojshme që ne kemi kuptuar se kanë qenë të panevojshme. Spaku djemë tonë, bia tona, mos të jenë ata që do të trashëgujnë të njëjtin diskutim, njëjtin diskurs. Spaku u mene që është arritje për neve që ose ata janë bi debatin dhe bi diskursin e kuptimit tonë fetar. Si arrijet kjo? Mene që arrijet për mes shumë pikave, por po fillin nga e para si shpejt për i përmanit të gjitha. Nëse e analizim gjendjen në umet në përgjësi, shkaqe që u përmend nga gjallarët që e shkaktojnë mos pajtime dhe përqarjen, pa dyshim se ato janë të patjetërsueshme. Mirë po, mendoj që për të kësaj, nuk jemi të përqarë si umet, nuk na mungon uniteti si pjesë lokale, rejonale, umetit të,
për shkak se s'ka dije. Unë menoj. Po, gjitha e në këto, po unë menoj, mendimi jam është për shkak se mungon pastërtia zamrave, smundja zamrave, pastërtimi zamrës, ngritja zamrën mbi adhurimin ndaj Allahut te barekutaala, ta mbushim zamrën sinqeritet, ta mbushim zamrën dashni për Allahun te barekutaala, ta pastrojm zamrën nga lakmia, nga zilia, nga urrëtia, nga pangopsia, nga paragjykimet, me lejen e Allahut të mëdhuar jemi në rrugën e duhur. Mirë po, një hoxh e mbajnë mend në botën arabe i thonë të dëgjenve që posa fillojnë mu fal e veshin teshin e bardh. I thënë atje galibia të bardha. E thonë te e ke vesh teshin e bardh mbi zamrën e zezë. Thot ndroje, tesha e zezë nuk prish punë. Edhe pse është e zezë apo e katërt, po prish punë zamra e zezë. Andaj ti zbardhim zamrat, zbardhet edhe uniteti me lejen e Allahut mënduar. Gjithashtu ti kemi shembull dietarët. Ne shpesh e thonë për dietarët, kush ishte Imam Maliku, kush ishte Imam Shafiu, kush ishte Imam Abu Hanifia. Pra këta shembull i tim praktikisht ata që e rikthin unitetin tek ne. Aja që e kthen unitetin, e fuqizon dhe e funksionalizon është përpjekja e sinqertë. Allahu thot në Kur'an والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا ata që përpjekën mundon kena mi uzu un jam i bindur të ndëruar pranëshëm vëllezër dhe motra se në çoftë japin mundëtun maksimal për të unifikuar jo na këtu po kena unifikuar atë arabët që i kanë lënë kaç popullin e Gazës apo shembullin do të jetë aq i fuqishëm aq imponues nga fuqia përpjekës sonë që më ne kemi kalu dimensionet gjeografike të vendit ton për shkak se Një përpjekje e vogël Allah jep shumë bereqet. E mos tasi për përpjekje maksimale çfarë do të jepte Allahu te barekutaala. Prandaj mënoj që duhet përpjekje sinqert, çdo kush nga këndi i tij, çdo kush me kapacitetin e tij, me mundsinë e tij, me autoritetin e tij që ti shërben unitetin. Gjithashtu arrihet të ndëruar duke larguar pengesat. Padyshim se uniteti ka pengesa. Pengesat janë mendimet ekstreme. Pengesat janë fanatizmi përjashtues. Pengesat janë glorifikimi i hoxhallarëve, veç hoxha jam din edhe flet më smiri, ai hoxha tetë nuk din. Etjera me rang nga pengesa shumë që padyshim mendoj që gjithë kemi të qarta. Pengesa është edhe importimi i debateve të botës arabe në vendin tonë. Mund xhamatet caktuara në botë arabe të kenë mospati me vetë, mund të kenë telashe për rrethana politike apo tjera, po ne s'u kemi borx atë ihtilaf atë mospati. Prandaj ne mbetemi të përkushtuar në kauzat tona dhe në qëllimet tona, duke përjashtuar çdo intervenim nga jashtë që prish unitetin ton apo e dobson atë. Mendoj që përjashtimi ndërhyrjeve garanton unitet me lejen e Allahut mënduar. Dhe ajo që garanton unitetin dhe na mundson të arrijmë të nderuar për neshëm është respektimi udhëzimeve. Çka dua të them me këtë? Uniteti të ndërua lëzër nuk është ndorën tonë. Ne mundemi me majtë kurse, seminare, sa të dush, për të qenë unik, për e nuk bonë. Pse? Nga se uniteti është të dhurat të Allah të barë të ala. Allah Gjellera i ka thonë pejgamberi s.a.s. Walau en fakte ma fil ardi gjemian, keq ka konë tokë me i padhonë. Së kështë mundë një bu bashkë, walakin në Allah e allef e bejnëm. Allah i ka bashkuar. Do të thotë, uniteti është dhurat e Allah të barë të ala, që e japë Allah kujtë. Atyre që ndjekin rrugën e duhur, ju ata që e sillin unitetin, na s'kam me sillin unitetin, por na kena me emeritu unitetin. Dhe ka dallim me sa me tjetër. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kur na tha për dashurinë, çfarë tha? Afshu salam bainakum. Shikoni këtë renditje, nuk keni me në xhenet pa u dasht. E nuk pa besu, e nuk keni me besu pa u dasht. A doni më tregu që ç'duheni për hapni selam me vetë. Prandaj, për hapni selamin duhemi. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, rregulloni safat në xhami. Nga se nëse përqani safa, përqani zemër të juaja. Nëse në qërë në gjemi mësojmë i të lidhim safat, dhe mësojmë i jashtë me lidhë safat. Për dhe ka u zime caktuara, nuk imi nevoj në me zbulu dhe me rizbulu, shkaqe dhe si me arri dirit e uniteti. Ne indjekim u zimet, pasojmë parët tanë dhe pastaj unitet do tjetë kuror shpërbluj se Allah u gjellora për mundin e për sinceriton. Dhe e fundit në përmbyllje arrijet duke u lutë për një tjetërin. Të ndëruat për neshëm. Imam Ahmedi Rahimullah e ka taku djali Imam Shafiut e ka thonë, unë e për babën tanë natë për natë lutëna. Në ngushtar njësë në pëtë një jo gjëllat, a lutin një për tjetër në pëtë. Sa duhet, e si duhet. Për do është të adhjo me zvetin ngushtoni me bo këtë pëtë jepëtë. Për ndaj të ndëruar ma shumë emet përveçëm të gjëllarve në doa tona. Ma shumë lutje që Allahut në njëmën të jepë sukses. Nga se Omeri radiallahu ta'ala ka thonë, Unë i kam 100 emna dgaqëm, gjdo natë Allahun gjellewale e lusë për ta vazhdimisht. Prandaj, lutëni për filen hoqë, për këtë hoqë, për gjellarë ta ndëruar që japin sukses, japin mundu atë temë, janë sukses në punë të tyre, që Allahut në runë.
Lutën i Allahun xhallahu që Allahu më bashku zemrat e xhallarëve. Në frymën që asaj që Allahu xhallahu don. Natën, agjëron jap një sadak për këtë punë. Ibn Timi rahimullahu thotë, kur shkonin në ders tek ulemat, jap një sadaka rrugës. Pse? Që pritë sadakas, Allahu t'i mbulon tëmetrit e hoxhës tëm, e mos jesh tëmetat për të shoh përbashkët. Se njerëz japin parë me zbulut tëmetat e xhallarëve fatkeqësisht ato. Prandaj, gjitha këto janë çështje që realisht janë praktike, por që sigurojnë me lenin Allahu xhallahu ala unitet mes nesh. Të lutim më tepër, andaj në fund elus Allahun e mënduar që Zoti xhallahu ala të zbret mbi neve mëshirën e tij, të falën e tij. Këtë unitet që kemi pasiv ta aktivizon në dobi të shoqërisë, dobi të vendit, në dobi të njerëzimit në përgjithësi, nga se nga uniteti muslimanëve të gjithë kanë hajër, sikurse kanë pas hajër gjithmonë. Zoti ju shpëbleft, ju nderoft. Se për këtë kohë, të ndërua vëllezër, nuk e përmbahet 20 minuta për shkak të unitetit me gjallarë të tjera. Ju kisha falendëru për pjesëmarrjen në këtë temë, këtë diskutim, e po shpresoj që takohemi herave tjera në takime të tilla produktive, unifikuese dhe dashamirëse. Faleminderit shumë, Zoti ju ruaj.